Mirë mëngjes për gjithë ju dëgjues dhe shikues të Radio Televizionit Ora, takojmë bashkë edhe për ditën e sotme. Është ende data 18 korrik 2019. Ne jemi në programin Ora Juaj nga ora 6 deri në orën 8, në pjesën e parë me pasqyrën e shtypit. Fillojmë pa humbur kohë. Gazeta Kohajon ka argument kryesor për sot. Gjykatat rrëzojnë 30 qershorin e Partisë Socialiste. Gjykata e Tiranës dhe ajo e Durrësit kanë marrë 10-2 vendime që përmbysin gjithçfarë ka bërë deri më sot Partia Socialiste, siç janë zgjedhjet fasad të 30 qershorit. Gjyqtarët me dinjitet profesional nuk pranuan të jeprin mandatet kryetarëve që fituan në zgjedhjet punonjëse, duke rrëzuar kështu gjithë procesin e votimeve të PS-s, çka pritet që edhe gjykatat e tjera të veprojnë me kurajo e dinjitet kushtetues si të Tiranës dhe Durrësit. Në faqen 3, Presidenti Ilir Meta takon ish-ministrin e Partisë Socialiste Elmas Sherifin. Në faqen 24, ish-ministri Arben Male, mesazh deputetëve të rilindjes, do ballafaqohemi në parlament. Në faqen 7, kryeministri Rama, jemi për dialog, por mandatin e qeverisë nuk e diskutojmë. Në faqen 9, kreu i shtetit, presidenti propozon Petraq Milon për drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit. Votimet Voltana Ademi dorëzon padin për 30 qershorin në ditët në vijim do ketë zhvillime. Në faqen 5, me kryetari i DSI-s Vasili, antarët e KQZ-s do të përgjigjen për shkeljet e kushtetutës dhe ligjit. Në faqen 14, precedenti, lajthitë rilindja nuk njohin vendimet e gjykatave për 30 qershorin. Në faqen 2, azilant shkelën Schengen, Franca rikthen 46 shtetas shqiptar. Në faqen 14, dalim ndërkohë te gazeta shqiptare. Meta vot 13 tetor, Rama zgjedhjet u bën surpriza, gjykatat nuk japin mandatin bashkiakëve të rinj në Durrës e Vorë. Presidenti stop kapjes së institucioneve. Bëni tripal zgjedhje, kryeministri nuk e negocioi kushtetutën, procesi mbaroi në 13 në 30 qershor. Në faqen 2 dhe 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Mjeku i diktatorit, raportet me familjet. Shehu e Kapo, Isuf Kalo, familja Hoxhas mëftojnë në dasma. Largimi misterioz i stafit, ish kuzhinieri i Enverit që u vet vra. Në faqen 18 dhe 19. Sociale, lista e emrat e 800 mësuesve që do të kryejnë testimin në Korrik. Në faqen 11 dhe 13. Pallati i Presidencës, Meksi dhe ish zyrtar demokrat e fitojnë gjyqin ndaj qeverisë. Shfuqizohet VKM-ja për largësinë mes godinave. Gjykata administrative KKT nuk respektoi distancën për dhënien e lejes së ndërtimit. Në faqen 5. Opinion, fundi i një viti akademik të pazakont nga Elsa Skënderi Rakiplari. Në faqen 20, ndjen në Washington Times nga Todd Wood, diçka ndryshoi këtë javë në Shqipëri. Në faqen 21, Filip Riker, zyrtari departamentit të shtetit, jo bojkot, kriza të zgjidhet përmes institucioneve. Banka Qendrore po sot kërkon largimin e Arben Malet, Banka e Shqipërisë, rastet kur shkelet etika. Në faqen 6, kryetari i PD-s Basha me latën në Vjenë, takime sekretarin OSB-s për krizën. Në faqen 4 dhe shkrimi përmbyllës, skandali, prokuroria humb përkthimet e dëshmive në dosjen Tahiri. Në faqen 9, ndërkaq kalojmë tek shekulli, Thomas Greminger. OSB-ja e shqetësuar për krizën ofrojnë platformë dialogu. Shekulli zbarë takimi me dyert mbyllura mes partive të opozitës dhe sekretarit të përgjithshëm të OSB-s. Në faqen 4 dhe 5, gjykata rrëzojnë 30 qershorin, nuk japin mandatet në Durrës e Vorë. Shpallën të pavlefshme rezultatet në dy bashki, ku me rrëzimi i mandateve tregon mungesën e shtetit ligjor. Në faqen 17, zgjidhja, projekti për zgjidhjen e krizës është gati, në duhet vetëm të pranohet. Në faqen 5, pamuras të luftë me policinë arrestojnë vëllezërit Seferi, plagosën 4 persona në 2017. Urdhri, kushtet e reja për pensionet e ushtarakëve.
si përfitohet pensioni i parakoshëm, llogaritet për 9 kategori për burrat, mosha 47 vjeç dhe jo më pak se 15 vite shërbimi, masat e përfitimit në faqen 17. Punësimi i testimit mësuesve 450 kandidatët e rinj që do të hynë në portal ish ministri humbasin dëshmit në prokurori shtyje gjyqi Tahiri në faqen 12 dhe 13. Shkresa intervista dhe shekulli Jaçaj u shkarkua pa drejtësisht, komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi dënon vendimin e QSUT-s, i jep të drejtin fermierit kërkoi në media rrogën e 13. Të tjera shkrime do të lexoni. Miho Gjini, Marcela Lena, aktoria që përvajsoi Greqinë në skenën e Butrintit, të plotë gjeni në faqen 20. Përfundojmë edhe me shekullin, ndalemi te tema. Shkrimi kryesor për sot. Bie kushti i panegocueshëm i negociatave me kryeministrin, të rriqet opozita, të bëhet marrëveshje Rama Basha. Në faqen 4 dhe 5. Ruzim Basha kujton Wilson Bloshmin, i nipi idealin e tij, që i doli dëshmitar për ta vrarë, ti e vure kryetar të PD-s. Në faqen 4. Shkrimtarja Shkodrane, Lurzim Bashës, jeton bire, s'na duesh me na tham bravo, lësho rrugë, në faqen 3. Blokohet hoteli ish deputetit PD-s që bënte thirrje për vllavrasje Rama, numërimi mbrapsht ka nisur. Shkrim në faqen 6. Profili, kush janë prokurorët e SPAK-u dhe dosjet e bushme që ata zgjidhen në faqen 67. Fotografi italian Bruno Calvo, ju shqiptarët nuk bëni do demokraci, por vetëm kaos në faqen 10 dhe 11. Editorial nga Merobaze, pse perëndimi po vendos vijat e kuqe për pazarin në Tiranë në faqen 8. Në Lodhe, Lull, në Sokolballa, në faqen 8 dhe 9, në shkrimi përmbyllës nga Spartak Gjela, pse Ilir Meta është më në hall se Berisha dhe Basha. Detajet i gjeni në faqen 9. Ndërkohë përfundojmë edhe me gazetën Tema, shkojmë tek MAPO, precedenti, gjykata rëzon 30 qeshori, refuzohet mandati i krye bashkiakës. Gjykata e Durrësit vendos të refuzojë mandatin e Valbona Sakos për kryetarin e bashkisë së Durrësit me argumentin se partia Bindja Demokratike është regjistruar jashtë afateve ligjore. Referimet e forta ligjore që mund të rrëzojnë gjithë procesin e 30 qeshorit, Ragon Basha ka ende shpresë, mballa nuk e njohin vendimin e gjykatës. Në faqen 3 gjeni këtë shkrim kryesor. Filip Riger, për krizën nuk do arbitrojmë, institucionet janë Chelsea, mesazhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndihmës sekretari i Shtetit për Euroazin është shprehur se Shtetet e Bashkuara nuk do të arbitrojnë politikën e brendshme shqiptare, por inkurajojnë të gjitha palët të punojnë së bashku me institucionet. Në faqen 4. Histori, Wilsoni dhe Genci, fjala e fundit e poetëve në gjyq, pjesë nga libri Wilsoni dhe Genci, në faqen 12 dhe 13. Krimet e komunizmit, rëfimi për Shefqet Bejën, deputetin e varur militar në 1947. Toyota Yaris sekuestrojnë llogari bankare prona në gjirin e Lalzit, në faqen 5. Sport Partizani jep lamtubirë Ligës Kampioneve, interesimi Rapista Atletico Roma e Tottenhemi në garë për Hysaj, Mercato berfund telenovela Delit, holandezin bërin në Torino. Koment nga Rion Cristo, etiketimi dhe përdhosja, triptiku i çuditshëm, në faqen 6,
humbasin në dëshmi të sërish tyrje e gjyqit për ish ministrin Tahiri. Kjo është qesharake, nuk e di se çfarë sistemi është ky. Me këto letra prokuroria kërkoi arrestimin tim, sot i ka humbur. Kjo është qesharake në faqen 5. Opinion nga mapo.al, pse duhet duart rokitur vendimi i gjykatës së Durrësit në faqen 7. Në koment nga Klodian Tomori, intelektualët që duam t'i bëjmë me zorë, po në faqen 7. Pas ma vëzezi me ditën, shkrimi kryesor për sot, Isuf Kalo, pjesa i 6, si vdiq Hysni Kapo, në dëshmija e mjekut personal dhe Verhoxhës për vdekjen që vjoj të njallë në debate dhe 20 vite më pas. Qfar ndodhi në spitalin francez dhe pse Kalo thotë se për herë të parë e Verhoxha mori një vendim të çuditshëm. Qfar e soli keq kuptimin e madhë që njalli dyshimet endet pashuara për vdekje në ati që konsiderohe njeriu më besnik i Verhoxhës, si e ridimensionoi vdekja e numrit 3 të nomenklaturës, së thënë në biseda private. Nomenklaturës së lartë komuniste dhe gjitha planet dhe fshetat e Verhoxhës për pasardhësinë e tij në pushtet. Çfar kanë thënë biseda private dhe si reagua me Metsheu Ramizalije për vdekjen e Kapos, sipas dëshmisë së drejtë për drejtë të mjekut Isuf Kalo. Një tjetër pikë kyçe e historisë së Shqipërisë që përcaktoi atë çka erdhi pas e rrjedhimisht edhe të tashmen e klasës politike shqiptare. Në faqen 2 dhe 3. Vendimi i gjykatës ai rrëzon zgjedhjet e 30 qershorit. Çfarë thot vendimi i dieshëm i gjykatës së Durrësit? Argumentet pro dhe kundër një precedenti që mund të hedhë në erë procesin e 30 qershorit. Në faqen 4, vjet e kuqe për të perëndimit për pazarin në Tiranë. Deklarata e SBA-s në faqen 7. Për punonjësit e shëndetit që refuzuan certifikimin në faqen 14. Vargjet nga Arbenduka pse mendojnë se do të shkojnë në pranga vetëm ca fakir në faqen 6. Rreth librit kur studiuesit grinden nga Bedri Islami në faqen 16. Prozë poetike për sytë e pasqyrës në faqen 18. Në shkrimi përmbyllës, këshilla prindërve si po e ndikon teknologjia për qëndrimin tek fëmijët në faqen 12. Ndalimet e Liberalia në Durrësi lëkund 30 qershorin, ndërsa pritet që kandidatët fitues të merrin vërtetimin nga gjykatat për të nisur punën. Si kryebashkiakët e rinj nga Durrësi, vjen kthesa e befasishme ndaj zgjedhjeve lokale. Gjykata e Rrethit ka rrëzuar kërkesën e Valbona Sakos dhe ka cilësuar 30 qershorin nul. Një vendim i çuditshëm ka ardhur edhe nga gjykata e Tiranës për kandidatin e Vorës, megjithëse pritet që vendimet apelohen, shembujt e dieshëm mund të krijojnë lëkundje edhe në bashki të tjera. Zhduken dëshmit e grupit Habilaj. Në fashikut e hetimit mungon dëshmit e Mojsija Bilet, Nazer Seidi dhe Meridian Sulajt, në faqen 9. Libri bloku Isuf Kalos, Nezmije Hoxha, në dashuri e fshehur me Qemal Stafën, në faqen 13. Editorial nga Ervis Iliaza, ja mund të konkurojmë me fshinjët pa industri turizmi, në faqen 7. Koment nga Klementin Mile, parajsa fiskale si mbjetese e monarkisë në demokraci, në faqen 7. Deklarata SBA, kriza të zgjidhet brenda kuadrit kushtetues, në faqen 5. Kalojmë te Standardi, shkrimi kryesor për këtë tente. Bindja demokratike u regjistrua jashtë afateve ligjore. Gjykata shpall pavlefshëm 30 qershorin Durrës, ajo e Tiranës shpall mos kompetencë për vorën. Basha, të gjithë ata që u bën pjesë e grushtit kriminal institucional dhe dhunuan kushtetutën, do përgjigjen para drejtësisë kur e madhi Marku të nisë më njëherë çështjen penale për shpërdorim detyre në ngarkim të anëtarëve të KQZ-s, në faqen 3. Mos mbetemi në vjeshtë, presidenti zgjidhje tani pasi në 19 tetor do jetë vonë. Rama refuzon zgjidhjen e krizës, s'njo 13 tetor. Jo vetëm si Azilant, Eurostat lejet u dufishuan në 2018, shqiptarët po ikin edhe si të punësuar. Raporti Europol Shqipëria burimi kryesor i trafikut të armëve ilegale në Itali. Vendimi metës, presidenti propozon kuvendit kandidaturën e Petraq Milos për kryetar të KLSH-s, në faqen 4.
japin alarmin, mjekët gripi i syrit kthehet në epidemi, mund të çojnë humbje të shikimit. Në faqen 14. Dhuna në familjen Kukës i moshuari, kanos familjarët dhe djeg banesën me benzin arrestohet, në Lushnjë djali godet në kokë me spatë babaj në 67. Vjeçari në gjendje kritike për jetën, në shkrimi përmbyllur shifrat nga ministria, ndështon buxheti i shtetit, mungojnë 30 milion euro në arkën e shtetit. Eci me telegrafin gjukata zgjedhjet e 30 qershorit të pavlefshme, pas misionit Odir dhe gjukatat shqiptare vendosin se zgjedhjet janë bërë në kundërshtim me ligjin, mos kompetenca adresimin e gjukatën e lartë administrative, pas politikës e reagon eksperti Kristaq Kume, jemi jashtë shinave të shoqërisë demokratike, vendimi unifikues që prek edhe 20 bashki të tjera, në faqen 2 dhe 3. Ligjëri për trajtimin suplementar, specialisti Fadil Kepi, kushtet që duhen plotësuar për të marrë pension social dhe llogaritja e trajtimit suplementar për ushtarakët, minatorët, veterinerët, mësuesit e migrantët, ja si mund të marrin dy pensione, në faqen 10 dhe 11. Kërcënojnë banorës super skandali, administratorit e hecit, po protestuas, do t'i japin 50.000 euro për t'ju eliminuar. Ministri Blendi Klosi kemi propozuar që zgjedhjet bëhen për herë në tetor, si për marë si fatos qelenishti turizmi po normalizohet. Zbulohet skandali, hetime zbardhin falsifikimin e dokumenteve për truallin e kinemasë Lushnjës, por prokuroria mbyll çështjen, detajet në faqen 7. Politika e ditës, detajet djallëzore të ligjit që cenojnë garën e kushtetueses, Elmas Sherifi, kërë ministri ynë është transparent, kërë inspektori Arben Sefera e asë një tolerim dhe i punës së zezë, Lefter Maliqi, vendimi i gjukatës të regojë se triumfojë demokracia. Në faqen 5, 6 dhe 9, ekonomitë dhe sociale tregtare dhe qumshtit Kosit dhe Bulmetit po përhapin kancerin me vajnë e palmës, vetëm për një vit janë futur në Shqipëri 1.5 milion kilogram. Del udhëzimi i ri për lejen e qarkullimit të automjete në faqen 8 dhe 9. Mjeku në familje Jakura, magjike, që kuron 15 sëmundje si ato të zemrës, koronareve, mëlqis, tëmtit, veshkave, plakjes, reumatizmës, kolesterolit, ulcerës, pneumonis, infekcioneve dhe tjerë. Opinion dhe koment nga Frank Shkreli, vritet për të dytën herë, asë tjefën Gjeqovi, ku është zemrimi, votimet një rëfim që historia të mos përsëritet nga Hari Baraktari, themeluesi gazetës Iliria në Shëba. Eci me rilindjen demokratike, shkrimi kryesor për sot, gjukata Durrësit ka rrëzuar zgjedhjet e 30 qershori duke konsideruar të paligjshëm procesin, pasi partia Fantazm Bindja është regjistruar jashtë afateve ligjore. Gjukata Tiranës po ashtu nuk i dha mandatin kryebashkiakut Vorës, PS, në një rast unikal, për një qeveri deklaroi se nuk e njeh vendimin e gjukatës së Durrësit. 30 qershori. Velia i dyfishon çmimet për mbetjet inerte tender dhurat Zotos. Artikulli përmbyllës, pasuria El Chapos 12.6 miliard dollar, po Ramës që drejton arkoshtetin, El Chapo nuk ishte as në kryet qeverisë dhe as ka bank të vetëm. Eci më teme integrimin, shkrimi kryesor me struktura drejtuese të LSI-së Berat Kryemadhi, ti themi ndalë kësaj masakre ndaj shqiptarve. Në vizja socialiste për integrim, program të qartë për të ndryshuar këtë realitet të zymt në faqen 3. Kedi Mehmetaj, tani Rama do të shkrije dhe gjukatat e rrethëve do bëhet ai gjyqtari që do jap mandatet kandidatëve që vetë i kandidoi. Petrit Vasili u provua që organizata Relinse në KGZ ka kryer krimin e shkatrimit të zgjedhjeve në Shqipëri. Në faqen 5, Ilir Meta, koha që të mos mbetemi edhe në vjesht, në faqen 6. Monika Kryemadhi, nul pavlefshmëri absolute, në faqen 3, mos funksionimi i gjukatës kushtetuese asaj të lartë, paraliti i përmbajnë peng demokracin funksionale që porë është qetë në autokraci, në faqen 6, të dhënat alarmante tashmë jo vetëm si azilan shqiptarët, po largohen nga vendi edhe si të punësuar. Në faqen 3, gjeni këtë shkrim për mbyllës, ne përfundojmë fakt me pasqyrën e shtypit, këto ishin titujt e gazetave që kishin pritur redaksin tonë deri në këtë orë të parë të mëngjesit. Kthehemi në studio, vazhdojmë programin me telefonata në dy numra tan të kontaktit 04 2344 720 069
0670-60-20-24, po ashtu na shkruani edhe në rrjetin social Facebook. Presim telefonat e parë për sot. Alo, përshëndetje. Alo. Alo. Mirëmëngjes, zotëri. Uroj për emisionin. Shumë faleminderit. Dritarja e shqiptarëve, Kora Njës është. Faleminderit. Uroj shumë suksese. Po, u këmorë një, ka një 14 ditë që u këmorë në telefon. Po, nga telefononi, për çfarë problemi, zotëri? Qështë e ujtë që pashë banë kërkesën, se kam në mëntim, pashë banë kërkesën, e në marë kërzuhën. Ashtu në vajta atje, pagova 3.000 lek, edhe prapë se prapë, u mora ju, po së më ka mërë një... Për ku bëtë fjallë, zotëri, nga telefononi ju? Nga tjerona. Me sa është numëri ju e në fund? Në fund është 072. Dhe kur keni telefonuar 072, e? Ka një vërë dita, pas me dita, u kujtë unë së në maj mendër, u më shtret jam. Ska problem, po nuk të kanë marrë gazetarë, asë për të pytu se qëfar problemi ke, e? Alo? Alo? Nuk të kanë pytur asë se qëfar problemi ke gazetarët? Kam bërë kërkesën. Ja kuptoj. 2018, se kom pas në mëntime, kom pas në mëntë virus. Po pse nuk ja u kthejnë, qëfar ju thonë atje, zotëri? Këtë një vajta atje ke nënë Tereza, atje e bëna kërkesën, për të mvajnë në mëndim, e nësë më ka ardhë. Kallova në ditë atje në kombinat, më thanë jo, pagova 3.000 lek, 2.000 lek, ishte fatura, 3.000 pagova unë, e nësë më kanë banë. Por ati në telefon, për së më ka morë një gazetarë. Oke, do kontaktoj unë pas programit me gazetarin. Falimderit. Mirë mëgjesë, përshëndetje. Jam ju flasë nga Vlora. Urdoni. Nga një shati këtarës serisë. Po? Kam një halë, kam bëjë një falë së biti i themi, sot e 7 vjetë. Po? Me ligjë 7.591 në tokën time. Po? Kam lidhur dritat, jam gjendje regullë të dritave, paguaj drita muaj për muaj, dhe më kanë hedhur dritat si biznesë. Po pëse? Nuk e di si biznes, kam atër jam ankuar, kanë ardhur atat elektrikut, do t'i këthejmë, so do t'i këthejmë nesër, kam atër brap jam ankuar, do t'i këthejmë... Do më thonë, kur thoni që u kam bërë si biznes, në kuptimin që u faturojnë lartë, apo edhe kanë shkruar edhe emërtimin si biznes? Kanë shkruar edhe emërtimin si biznes, dhe që asë... Po sa ko, do më dhe 7 vitet i ke parkuar si biznes, do më thonë? Si biznes, po... Po pëse e ke lejuar ka shko? Po e kam në juatë, s'kam ku të ankuar, më kam atë jam ankuar edhe nuk japin në asurë. Po jo, mërë, që është kjo të një shtë? Edhe sa të shkon me satarja në muaj që paguan? Urdo? Sa të shkon me satarja në muaj që paguan? Kam paguat 210, 150, 20, 70, kur unë vetëm një televizor kam dhe një frigorifer. Po jo, po së mund të dorosh 7 vite zotëria, kupton, është e papranueshme. Po jo, qështë? Jo, dakord, unë do të marrë numrin e telefonit, do të marrë gazetarë e telefon, po them që 7 vite janë shumë për... Kam ardhur e kam verifikuar, edhe ata të kështë i disa në atia të madhit, qarë për kësuta që të naqojnë burë këtë, me këtë lidhje që ka unë, kam vetëm të atë abëtën, kam vetëm unë. Ja, kuptoj. Okej, lë një numër telefonit të vajza regjistët, kontaktojmë pas emisionit ne. Po. Në regull, mos e mbyll telefonin, presin telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotëri. Si e një këllotin, mirë? Një mirë. Ju falenderoj për emisionin. Faleminderit dhe ju që në ndishtin, zotëri. Je shumë korrekt. Faleminderit. Unë kam një problem që në 2006 në kam bërë legalizimin e shpisë. Ku telefonit të nga Tirana? Pa, në Tirana këtu, si për pazarit të rionë. Dakord, po? Edhe kanë 20 herë, 30 herë kanë ardhë dhe kanë matë. Rinë e ikin, e rasë njësë me përgjigja vla. Për legalizim apo për legalizimin, në? Pa, për legalizimin. Që në 2006 në kam, edhe unë akoma jam, jo, hajde matë e rrenë nësa të dushë, nuk e di. Si është problemi, vetëm këtë i dhëmë për... E kam besim se ti je shumë korrekt me kështë gjonë është. Që në 2006, në? Pa, që në 2006. E kërëtoj. Emri, mund të e thoni si e keni zotri, ludem? Pa, në gëzim atraku. Gëzim atraku, o? Pa. Po mi, ju apin dojë sjarim të këzyrat kërë shkoni?
Si gjo më vetëm, vetëm më kanë nështu bile. Vinë të qketi të vinë se në kanë ndërgu, ata me kanë ndërgu, ta gjoja sigur. Po pra, sigur po i bëjnë derë. Gjoja sigur, mi qa sigur ka unë një amë në kuar. Po pra, po, e kuptoj. Oke, okay, do pyesim ne zotëria, do t'ju kthejmë përgjigje, pa tjetër. Të falenderoj shumë, të uroj një ditë mbarë. Presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Natyrë si ofshë. Po urdhoni. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Kam një tre probleme, kështu që jam përgjithshëm, po na takon neve gjithë si punë. Pronarët. Po. Për shembull, kur neve ke pronarët i herë, neve na kanë diskreditu fare. Kemi kërku, unë kam kërku disa herë këtu, për shembull, që të bëhet një bisedë, unë nuk e marr vesh. Shumë biseta bëhen këtu në studio, vetëm për pronat, merret asnjë asë, majtë asë djathë, se nuk i intereson kjo punë këtu, e se këto pronat tona për i marrin ullheqja, politikanë, administratorë që janë të ndryshëm në përbashkije të tjere gjë. Unë ngrejt një problem të ashtë sa ditë është aty që unë ngrejt qmimi i abonese dhe qmimi biletës tu. Orë, nuk e dish, nuk media nuk bëri fare asnjë proces për shumë të diskutu këtë problem. Kur u ngrit çmimin Tiranë, kujtohet më para 5-6 vjetëve, u bë nami pse u ngrit Tirana. Tirana është kush e di si është Tirana me Durrësin. Po të kurisë këtu një çurrilet, të marrish 400 lekë, shkuë 400 lekë. Urbani është gjunaf, më është gjunaf se i thon një buk. Edhe në momentin kur ndreti kryetari bashkisë që ndiqje, ai ngritit me datën se non, i ngriti abonet. Me datën një filloj kur njerëzit po merreshin në për votime. Prandaj nuk u ngjoj as i problem, nuk u ngjoj ky popull. Edhe kam bëjë thirrje, orë të dalin të bllokojnë këtu për 400 lekë, 7 kilometra rrugë që qarkullosh me autobus është gjunaf. Është gjunaf. Po po. Pronat në Durrës, po jo them unë, janë një 7 grupe kriminale që po i pushtojnë. Po i pushtojnë pronët në Durrës. Edhe neve nuk marim pronët tona. Nuk marim pronët tona. Në momentin e turizmi, të ashtë që njështë për vend, aty, kërë bashkja ku ka dhonë gjithë tendrat, dhe të ashtë po prishet lëdishtë të qëtitoria e në Volga. Shkoni shikojnë si gjithë. Dini në darkë se si ka një erë qëllqirëse. Nga deshteriku i detit, ata kanë gërmu punojnë ditën dhe ne në mas ditën nuk e shumë. O shkaturuar komplet. Mund të bëhet diçka e bukur, mund të bëhet, nuk e di, po bëjnë plane, projekte për interes të disa klienteleve që duhet të marrin në pasuri, se për mos kujto se të menon njëri për popullin. Shko si shkoj e si është bërë. Shikojni bulevardin, a u ngejtë i ditë një rrugë, hetë shikojni, fotografojni bulevardin, nga busja Zemajdarit deri ke pallati Aleksandër Mesiu nuk kalohet me makinë, më nuk kalohet me makinë. Dhe tendrat lehen të gjithë në gjys. Nuk e kuptoj. Mbaron fondi, ja i ushtru rruga këtu ke stadiumi, pallati i sportit, janë lënë trotuar për faqet zezë, nuk kalohet trotuar, kanë hapë dhe kanal, kanë futur dhe kabllët dhe nuk kalohet. Në qartë. Kurbi i madh, nuk e di gjithmonë si bujnë se marrin fondet. Gjithë. Pra ne i lejnë të gjë. Po të deshit, bojni një reklam të qytetit dur, që shikojni se si skandalozë është. Falemderi gjithë mirë ditë mbarë, presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Jam një banore e Vajqarit. Po? Një person i familjes time shkon në dje, është një qendër interneti aty që marrin faturat e dritave. Po? Afër komunës. E kemi marrë, po thuaj se çdo muaj atje. Për vite me radhë. Dhe i ka caktuar komuna këto. U shkon dje për ta marrë, i thonë ato, na jep numrin e pasaport, e asaj, kartës identitetit. Përse i thot ai, po na duhet i thot. Përse ju duhet? Po nuk ta japim faturën, po sta dhe kartën e... Po kush i thot, kush është ky personi që i thot për? Ai që kanë caktuar, këto, po të bëjmë këto faturat e dritave. Plonari qendrës internetit? Po, është pranë komunës. Kemi urdhë që ta itit. Po ju thjeni asë punëtot asaj... Po pra, nejmër të kujtë e kërkoj i numërin e kartës identitetit? Kemi urdhë. Po jo, s'ka lidhja jo. Ju thjeni asë të... Ju thjeni asë të... Osha e si kështë të... Po edhe si kur, më zënë, për qëfar duhet numëri i kartës identitetit?
për momentin e kishte dhënë dhe ishte bërë pismar. Po pa tjetër që është bërë, se duhet a i dhe njërë? Duhet a i dhe për u bërë pismar dhe po flisën e vete gjithë ditën për te. Mesa, nëse do ta shohim këtë problem me gazetarët, lini numrin e telefonit të regjisë dhe t'ju kontaktojmë pas emisionit, zonjë, për ta parë se nëse është keq përdoret kjo, për çfarë duhet, për çfarë qëllimesh, kush e ka thënë këtë dhe më duket mua absurde. Lini numrin e kontaktit tek dëgjoj, nuk dua ta bëj problem se ku. Okej. Si të doni. Pa merak, është e drejta juaj, zonjë, s'ka problem. Po vihem nga pastaj dhe hajde. E kuptoj, është e drejta juaj, zonjë. Të falenderoj pra. Gjithminat presin telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Okej, nuk kemi. 04-244-720 dhe 069-670-24, ora 6:31 minuta, do të qëndrojmë edhe për rreth një orë së bashku në komunikimin me qytetarët për sa i përket problemeve që ata kanë për ditëshmërinë e tyre dhe që i shprehin her pasere edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook me tjetin e emër ashtu si kundur edhe i emisionit ora juaj. Alo përshëndetje. Alo? Mirë mëgjes, Lodi. Ule pak zërri televizori. Mas televizor, asë radionet. Okej, okay, ndoshta e kam dhe gjuar gabim. Jepi. Mirë, jeni. Mirë. Kam i problem me tokët. Njën, Lodi? Të dëgjoj. Nga telefononi ju? Po, kam i problem. Nga telefononi, zotri? Nga Lushnja. Po. Era tokë, kemi marrësim bas ligjit. Mhm. Mm dhe pysë drejtorin, pysë ingjinerin, ato ku nuk e fiton. Ate dhe kanë si tokë gjyshi. Si mas ligjit, kemi marrë tokën e gjyshi. Po. Dhe nuk ma bëjnë numërin. Gjithë ato letrat jenë bërë gati, dhe nuk ma bëjnë numërin. Cili numër? E kashu në tërë që dhe unë dhe marri gazetarë që merë bënë që dushka, po nuk ta bëjnë numërin. Qa numërin se kuptoj? Çfarë numri, zotëri? Numrin e pasistisë. Numrin e? Për atë në flitet, për ndalë certifikata. Aha. Po pse, çfarë problemi ka si pas tyre? Guti një në rëtim, gjitha në rëtë jam regu, po çfarë ju thonë, pra se kam përshtypjen që një përgjigje, një argument ja u thonë, po edhe çfarë, ma thuaj? U një është ma japin përgjigje, në kam fajnë bashkia. Unë veke bashkia, i kemi qulli atratë që hipoteka. Që të femë unë e zloti? Si e keni emrin ju? Unë po bëja 7 vjetë në ato letrat. Si e keni emrin? Gazmir Mliku. Gazmir Mliku? Mliku. Po pra, Mliku. Po. Se numër telefoni që u mora kam. Okej, okay, do të ashojmë, zotri, do pjusim edhe nëse do kemi sjarim korekt, do t'ja u përcjellim. Faleminderit dhe ditë mbarë. Faleminderit për telefonatën, presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Ule pak zëri televizorit. Okej, okay, më mirë. Presim vetëm pak sekonda, sa bulinja tjetë e hapur, ju kujtoj që jemi drejt për drejt në televizionin Ora, në radio Ora 96.7 MHz, në Channel One, përpashtu dhe në live stream Ora News.tv me cilësi, zëri dhe figure maksimale. Alo, përshëndetje. Alo? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Ora? Po. Po, mora shpar unë, po numrin e telefonit nuk po mori njëri. Cilë, nga kush jeni ju? Gzim Matraku. Po, okej, pa merak, se do ta e zgjidhim ne, zotri, mos u shqetëso. Pra ndaj ju pyta vetëm për emri. Faleminderit, jo, nuk lejohet dyherë, të lutem, telefonata, do të kthejmë përgjigje. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Uleni zërin televizorit dhe flisni, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë, ule pak zërin televizorit, ha? Po, okay. Janë dola jashtë. Shumë mirë. Atëherë, unë kam marrë para një jave. Po? Për problemin e babit që është në Durrës, që një gjeni kanë dhjerë problem për punën e shtëpisë, që e ka me njoje faks dhe me vendim gjykate. Ka e ka blerë të shtëpi që në 97-ën. Po? Kanë hedhur dokumentat për legalizim dhe të gjithë dokumentat janë në zyrën e Aluizmit. Sa e që shkon babin me mamin atje, babin e kam 90 vjeqë, unë nuk jetoj këtu. Dhe i thonë që hikë t'i gjyshi, se t'i së zirë njëri nga shpia, po ka paguar gjithmonë, vinë ato ingjinerët, bëjnë matjet. Edhe asë një problem nuk është zhjetur dhe tani. Ashtu, ha? Po qëfar i thonë, pëse zonjë? Po i thonë që, mirë je nuk të zirë njëri nga shpia. Ka bajtu mami prapë me babin, i kanë thonë që, o gjyshi, këto dunë edhe lekë. Po tani, si bësë sa i punë, kanë qënë në 97 në këtë shpi, që si japin certifikatën.
E kuptoj. Ju la ndonjë emër, numër telefoni kur kontaktuat me? Lash emrin e babit Selma Shabani, kur e familjarit. Ju nuk jetoni në Shqipëri, ë? Jo, unë nuk jetoj në Shqipëri. Prandaj që atë babi është 92 vjeç, mami është 82. E kuptoj. Po ka numër telefoni me kë mund kontaktojmë? Po, kam. Ky është numri, po t'jap numrin tim apo t'jap numrin e babit, se unë jam këtu deri në fillim të gustit. Po mirë, super, po mirë, ai mi numrin tuaj, zonj. Okay. Shumë faleminderit. Jo, jo, lërë tek jepja vajzës te regjia, zonj. Jo në publik. Okay. Faleminderit. Okay. Në ditë të mbarë për ju, faleminderit dhe kaloni pushimet të mbara. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Një problem të kisha jam nga Elbasani. Po. Edhe nuk e di deri në sot, nuk e kam parë kur një në të lloj gjendje. Një shkatrim total. Një betonizim komplet nga gjitha krahat. Një nuk di, po bajte një karabinat madhe atje që nuk di gjyshtë jave me emrin. Parkur një e kush është aji tek stadiumi, apo jo? E stadiumi, një katra ure vërtet, një sopa kalaje, nuk ke majnë vesh, nuk ke majnë vesh që qarë përbahet në Elbasan. Një kjo, kam dhe një problem tjetër. Po? E kam dhe policinë e shtetit. Nuk lenë rrugica, lagje, si si me kap me mush gjovat. Ke frikë dalës në shpije se do vesh rrëmë në sigurimi dhe në shpije, ku delë? Që në garajë? Se të ke polisi mu të cebi. Po mirë. Katra urë në për rrugisa dhe kalasë, për stadiume, si për të spitalet, në për kësesat, mos shovë një sekundë. Në kanë mytë në gjovat. Mirë të Elbasani që kanë zamë do të se, po vinda nga Tirana. Nga Tirana është do ditë putën për rrugisa, në për lagje, në shkatrun me gjovat. Në shkatrun me gjovat, nuk ke frikë dalës në shpjella. Se ke polisi mu të dera. Një katra ure, vërtet, nuk këtë, unë e di shumë një që të pasane qyteti eksperimentën. Dash më i qëllës, dash me polici, dash me një frikë që të rritë aty do vinë, do banë në eksperimentin. E pasat të gjimin lartë në qeverie në Tiranë. Ka i shkisha e lutën, falim deri. Shumë falim deri dhe ju për telefonatën, zotëri, presim qytetarin tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëgjes. Përshëndetje juve. Përshëndetje. Jo, unë nuk kam mabit sa herë, jam një banor në Gubullima e Lushnjës. Kam 7 vjetë që bret të përgjyqe. Nuk e shtini këtu. Në dëgjome dhe mendë. Për qëfar? Kërkoj gazetar, kërkoj gjitha medjet, jam 7 vjetë gati. 69 vjetë, më të vinjej. Dhe kërë shtini këtu plus, ti më ka bërë në gjithë në këtë dhezë, apo më ma 20 lopë, jemi në planimetri, e kupambi, në qamër bubullin. Dhe me 10 plerat, gjitha me banjo, një ka 3 kafe. Ka se aji 3 kafe unë. Ka si gjelozije ka aji për mbita, dhe aji ma 20 lopa të punon me qëmitin, edhe më ka, nuk hap dyrë dërfare dot. I kështëm shumë, më dërgoni ka dëtarë, u kam kërkur disa herë. Të lutëm, për ti kam shpresë të male. Për mbita, kë institucionet jeni, janë kur, qëfar ju thonë? Si? Në bashkia, apo të njësi administrative, keni... Ku ka bashkime, të lutem, ku ka bashkime edhe njësi, nuk ka bashkime... Pa ato që janë, zotëri, s'ka... Ka të amë lodhuru dhe këtë të sandrate. E kuptoj, po mi linju me telefonin dhe regjia. Mirë. Faleminderit. Presin telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Shtreguar. Oke, 04-2344-720-069-600. 70-24, për zërinë si nëmërë pasërë, për ata që nga dëgjojnë për mes valve të radios në 96.7 MHz, ka ardhur, po, alo, mirë mëgjes. Uleni pak zërinë televizorit, alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po. Do flisni apo jo? Po. Flisni pra. Ule zërinë televizorit, zotëri. Alo? Pa. Pak shpejt të lutëm, se nuk e kemi kohën shumë të në dispozicion. Kas nga Vlora? Po. Po? A mi kërkesë e juve në që gazetarë. Po të dëgjoj shumë kesh, nuk e di pse, reguloj pak telefonin. Më dëgjon dhe ashtë? Tani po.
Jam kryetari i shoqatës pensionistë Dega Vlor. Kryetari i shoqatës? Kush? Dega pensionista Vlor. Aha, pensionistë. Kam një kërkesë, po të doni e transferatori e mëtej. Po? Neve si pensionista në Vlor jemi tej të braktisur. Pse, në shkuptim? Nëse diskutim, neve nuk kemi një vënd të për pensionistët të argëtojemi, të lozim shatë, të lozim dovinot, të kalujem pleqirin tonë, presëm nga juve që një fëmi tanë. Mhm. Edhe mund si ishte shëshë zërin tonë atë, kërkojmë një ambient për të gëzuar dhe në pleqirin. Pa di, dhe shumë drejtësht. Edhe këshu që, ta shi po ti temë të gjitha, unë e di, neve të kishim një kryetar bashkia si Erjo Velia e gjithë Shqipëria dhe ishte për sëmari. Erjo Velia ka, Kosa ka, Shkodra ka, Fjeri ka, Dursi ka, një vlore gjithë këtu që është, janë 34.000 pensionist, nuk kemi një qëndër argëtimi si pensionista. Po të duosh, më ndimo me numër telefoni këtë që kam 0516 në fund. Okej. Okay. Faleminderit zotëri për telefonatën. Faleminderit me respekt. Patjetër që është shqetësim që meriton vëmendje. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Po. Alo. Po urdhoni. Joti. Urdho. Jam nga Bajram Curri. Po. Esha me të pyet diçka. Po zotëri. Si është mundone, jemi 2019, paguajmë dritat e 2007. Po nëse nuk i ke paguar, do paguen edhe ato, apo jo? Po jo i kem paguar më në 2007, ja u këtë dhanë lek, kanë elektricistave për mërë. E paguen lek për 2007, më në 2019. Mas jalo pak tani, do më thonë, ke paguar për ndonjë muaj specifik, apo gjithë vitin e 2007? Gjithë vitin më e kem paguar dritat 2007. Po pse, pse? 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 Në 2019, për si është e mund më na e punë? Po, atë, po pyesum pra që pse po i paguan i tani në 2007, na i keni paguar më herët? Po i kem paguar më herët, për të ta më na i vjetë i merë, thot, e ki jeni 12.000 lekë për shë muaj, ti merë. Atëre, po, i keni ndojnë dokumentu 2007-ës që vërteton se ju keni paguar? Po, kurin dokumentat sa... Aksioni e bërë 2007-2007, e kuptoj, e kuptoj. Po t'i shtoj e marë burë këtë punë, ka sotë e masë jesh për e sa jodë. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër, zotëri. Shumë falemderi dhe një ditë mbarë, falemderi për ndërhyrjen. Në program presim telefonatën e radhës, alo, për shëndetje. Më gjë, zotëri. Më gjë, zotëri. Shumë dhe mirë. Mirë, mirë. Më gjë. Po. E ti e leto, leto, gjithë e këmë bëlejë. Kam folur, kam folur me kolegët. Aje, më ka graptu tokën. Po e di, më sotëri. Më ka shqit me pisha. Më ka shqit, e ka bo pisha për i huj. Dhe unë rri kërë më shvedimi të tokë të gjithë. Unë e kam me lijë, për zotëm. E di, e di. E di se më ka thënë gazetarët, pa mirak. E të të shumë, një këtë bumën, që është e jemë në fërë. Po, atyre e kam dhënë, zotëri. Po pra atyre, po s'ka lidhje për shoqërore, po atyre ja kam dhënë. Shumë falemderit. Falemderit dhe ty. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo. Alo, mirë mëngjes. Po, jemi bashkë, zonë drejt për drejt, flisni, lutem. Mirë. Mirë mëngjes edhe njërë. Qas nga pogradit, që kam folur e disa ditë në përpara, në problemën me pagesën dritave. Po. 7 muaj lamim në pëtetim, asbet me është njëri farë. A, që nuk ju pranojnë të paguoni lekët? Po, po. Po? Në marrë e vetëm 320 lektarës në muaj dhe... Unë ja kam dhe një gazetari rastin tuaj, nuk e dini se ju ka marrë. Jo, nuk në ka marrë. Asë për të pjotër si e keni problemin? Jo. Me sa shë numër juaj në fundë, zonjë? Numër në fundë? Tre shifrat e fundit. 4-6-8. 4-6-8, dhe? Po. Vedëm një moment. Ndoshta do e kem të këshënimet e tjera, sepse kam dërruar e telefon, por gjithsesi e mbaj mos shumë mirë që e kam raportuar, po nuk e di, mua, ose preferoj që të them që mos keni pasur në një moment telefonit të zënë, sepse çdo numër që jap gazetarve pa tjetër që është pa diskutueshme që kontaktohet. Ndoshta, nuk e di, gjithsesi do flas pas emisionit, nuk di që të them. Shumë falemderit, zonjë, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje.
Përshëndetje, Klebi. Mirë mëngjes, zotëri. A jeni mirë? Mirë. Jam unë i në Korça, një pensionist, kam dalë ka 2 vjetë. Po në si Leverdal, po të kam thënë 4-5 ditë për para, edhe më kem bajtu ere më rinë shëllim. Për qëfar ju kanë... Po e ne nuk mi njojë në 5 vjetë e punë. Po pse, i keni dokumentet ju? Po, s'kemi dokumenta, nuk i kanë edhe, nuk i gjemë dotë punë. Po pra. Ma thua edhe një emër, si e ke emri? Levru Savdalli. A, po. Për numërin e telefonit, ma mbajt e emrin shumë. Po ku jeni interesuar dhe sigurimi aty në Korçë? Në Eurdo? Në Korçë jeni interesuar vetëm për vitet e punës? Po jo, ne jemi interesuar edhe këtu në Maliqi që kemi një... Që kemi një nga bashkia. Po ku keni punuar në këto 5 vite që nuk ju njihen? Unë kam punuar në Shëmben e Tejcin, ja kam tënë objektet. Po s'keni asi dokument që vërteton që keni punuar këto vite? Po dokument s'kam, librezëm, po nuk janë edhur në librezëm. Ja thonë nuk i gjim dot ato. Në kuptoj, po pra. Edhe u bejta ati i thema sa i shoqes të sigurimeve të Korçës, ajo tha është 200 metrë katërore, dhoma tha si gjej dot, po unë do t'i gjej, thash. Në ashtu tha, po. Do më thënë, kjo është argumenti që përdori, që është madhe dhoma dhe nuk i gjej dot. Po, nuk i gjej dot, thotë, në edhe ky i zonës tonë, ky që është i komunës tonë, edhe ky thotë, unë nuk i gjej dot, s'kam që të bëjtë. Në këptoj, e sa vite keni që i kërkoni ju këto? Që i të përpichemi. Qa ju kanë thënë, ata shkoni gjukatë, e? Po, kemi 2 vjetë për mësirë në vërdalë. Po, qa ju thonë, pra, vetëm, si ju sirë në vërdalë? Ja, vetëm shu nuk i gjem dot, tonë. Po ja nuk i gjem dot, ja kjo është. Këptoj. Mirë, lërë numrin e telefonit e Gregjia, zotëri, të të marin gazetarët pas emisionit. 068. Jo, jepja regjis, jo mua. Mosëm për telefonin, gjithsesi. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mari. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjes, zotëri. Flas nga Italia. Po? Flas nga Gjerova. Më bërë një gjopë për shtype, si ka mësim se vetëm Shqipëri ankimime të dohet në stacionet policive. Po? Ka një zhjë shteti, nuk funksionon shteti. Si ishte kjo, se ju të gjohet dhe pak largë, si ishte për stacionet televizive? Thash, si ka mundësi që vetëm Shqipëri, ankimimet, si në anë shtënësora, anë gjikatë, sa në gjithë shqesin që ka njëzët e bënë vetëm në televizorë, në stacionë televizive, nuk funksionon shteti, s'ka shtetë. Mund që të vitë anë i ngushtë, ku të shkojo? Dërim Shqipëri, që mos kemë siguri, mos kemë si shtetë, mos kemë asë një të drejtë, që mos kemë në rrasë unë të kemë një pa drejtë, që të bëjo? Ku të takohë? Si funksionon kjo mësë? Qa bërë shumë? Ku do hikime? Ku do shkojme? Kuptoj. Qa presim mëne? Qa presim mëne? Ju, bravo. Ju jam një të rishiku se regullë, të ndikë për ditë. Shumë falem dhe, Rizotër. E vlerësojmë. Po, problemi është, si unë do vi në esë Shqipëri, me që atë gjojëm këtu në televizor, ku dhe i? Kërëm gati, shkoj avash, po më vëshet me anë dhe biletën. Pa jo, se nuk është, tani... Oke. Da fuzën e nga Kina, ne, Afganistan, më minë që qatë... Pa mi, pa, se tani mos të bëjmë sigur jemi Afganistan, jemi vëndi sigur, se mos të themi gjithmonë keq. Se ndo njërë në brumosët edhe, se të ke fundit jetojme edhe vetë këtu, dhe po të ishte aq keq do këshim ikur. Në kuptimin keq të fjallës ekstremisht, ose nuk po them që është mirë. Po, të kuptohet, po problemi është me ta që apo gjeru më përshëm që ti të marim të telefon. Po, pa tjetër, njërëzit kanë probleme, edhe gjithmon të oke, no? Po, për që kata të marim telefon, për atë me zyrit administrative të marim telefon. Po. Qo, për qatë nuk marim telefon? Dhe që ja vashë të bërë në ditë në njërën telefon, pasë e floti. Mos kej 5 milik të shkët dhe i bukë se s'kom bukë për darë për telefon. Ndo është ta më nuk ma thonë, po tjerve ja u thonë. Të tjerve në kuptimin miqve, njerëzve, të afërm, shokve, familjarve dhe tjerë. Jo, të fësishti sigur, të nështë të mbi telefonat atë mund nga Shqipëria, po. Ndje kej. Pa tjetër, për në po të thëmë. Shqiptarë, jene shqiptarë, qa shtetë është, qa... Nuk e di. Mirë. Që falem derit, zotri, për ndullhyrin, presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje.
përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Jam një pushues nga Kosova. Nga Kosova? Po. Po, përshëndetje, zotëri. Jam në Shenjën, përshëndetje edhe për ju, e faleminderit për lidhjen. Dhe nuk di ku tankohemi, ne nuk kemi vend për plazhe publike. Kemi arë ka pas disa plazhe publike. Ska në Shenjën, a? Në Shenjën. Tani është vetëm një. Është vetëm një. Tjera kënë të gjitha të uzurpura, kur që zhjojme me nxez i shojme se ka ndalë aty shezlone, qadra, kujti, une, tjera, tjera. Videte... A ka mundësi dikun me intervenu, me naliu, pa tjetër, do pyesim neve, pa tjetër, sa për të mbari programin. Videt e tjera ka pasur, zotri? Po, ashtu, po, ka pas. Dhe para 3-4 ditë ka pas disa, kanë qenë nga 3-4, tani është vetëm një. E kuptoj. Okej, do interesohemi patjetër. Falenderoj shumë dhe pushime të mbarë, a? Falenderoj shumë. Gjithë mirat. Presim qytetarin tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Lodi. Mirëmëngjes. Doroj një ditë të mbarë. Edhe juve. Shumë pak politik, një sekondë. Po. Unë u befasova, thash, pse ka shumë sot. Po. Qëndruat. Tani pam ato të gjykatës së Durrësit që nuk u dhanë aty në mandatet deputetëve aty në kryetarëve të bashkive. Jo, jo, tal, që të jemi të qartë, gjykata e Durrësit nuk i dha mandatin një kryetari, se ju thonë një kryetar. Po, kush e Tiranës nuk i ka dhënë aty dvorë. Po sepse se kishte kompetencë prandaj. Po. Po mi më pse direktori tan babë thotë nuk e njeh gjykatën tani. Po çfarë them unë? Jo, s'ke çfarë thua. Ata nuk njohë një gjukatë të orinë, e po ma. Do s'jam të rezimë, po edhe, nuk njohë një gjukatë, aja ka hek mandatin gjukatë, nuk e njohë një gjukatë, nuk shkohën kjo të kjo. Po. Kurse pratë për plazhishi që fori tani janë shumë e vërtet, ati ati du të bëmë pasrimet të... Po pra, se ka njerës e cilët, ndoshta i quen të tepër të shpenzimi për të paguar një shezlon privat, kjo është e drejt, pa tjetër është... Po ka ndodhë pa një 3 ditë që në Durrës, ndodhë si ditë Bajrami atë, Bajrami ishte, edhe nuk ishin alë Kosovarta, po ma ishte 2.000 lekë shëtonë. Një tatë në Kosovarta u bë 5.000. Aman. Pa. Direkt. Pas ka që mirë dhe 5, se ka edhe 10 dhe 15. Ka në ma shumë, me në që të bështë. Nëse ore shqiptar dhe pushimet në bara, dhe gjithë lëdi pushimet në bara. Falemderit shumë, falemderit. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqim duke ndjekur këtë emisionin tate. Më vjen mirë, faleminderit. Jam ai telefonuesi në Elbasani që të mora në telefon para një jave. Po. Për atë punën e kanalit me ujet të zeza. Po. Një po më duket se pas një ore më ka marrë telefon gazetari juaj, nuk e di ju ka vënë një ndjenjë apo jo. Nuk e di, nuk e kam pyetur, po. E po mu për momentin që e bllokuar telefonin, ndoshta s'ka qenë ai, po. A nuk e di, ndoshta. Po do komunikoj pas emisionit dhe ti them ta vërtetoj. Nëse s'ka qenë gjithsesi ti them ti marr sërish, edhe nëse ka qenë, nëse s'kemi ne komunikuar. E kemi problem shqetësuese. Ne kuptoj patjetër. Do na shpifet ndaj kolere këtu, do na shpifet. Të drejtë ke. Kërkesë kemi bërë në bashki, kemi bërë në të Okej, do ta shohim patjetër, patjetër do komunikoj pas emisionit me të nëse ju ka marr apo jo, dhe në të dyja rastet sërish do ju kontaktoj. Faleminderit. Faleminderit dhe ju një ditë të mbarë. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Urdhoni. Po, më falë, unë jam e qënë një nga librazi, po për shpërgjirë në kazetarit me kolegu, si të bojnë? Thonë, kam e qënë dati se tëjt atje. E, kuptoj. Tiranë. Po, ja, folo, vetëm, thjesht është që... Thjesht është që është... Thjesht është që është tje nga kese, zotri, po mësu shqetësot, sepse disa kanë... Po, ti smullet flasë. Sepse disa kanë filluar pushimet edhe barra e gjithë dhe gjithë ngarkesa ka rënë mbi pak gazetarë, më kupton, s'ka nisur edhe pushimet gazetarë. Jo, në Tiranë respektova se shumë tetë mua, se ajë në Tiranë te idealiri. Po s'ka lidhje me Tiranë, me respektimin zotëri, sa erdhët për punën tuaj. Tani nuk huhet po, tani jemi gjithë qytetarë, jemi gjithë vendi, do punojmë me çik, ka një kokë drejtësi. Qon ma për ndër fatë, më fal. Hm. Unë të respektoj ty, ajo më më thën kolega ka regjia të respektoj ty. Ana jon. Po dhe kemë në emisionin tanë. Êshtë e jona, thënë. Dhe dhe kemë në emisionin tanë për di. Shumë falem dhe i dhe vlerësoj. Dhe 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 e vlerësoj shumë. Dhe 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 shumë, se e shumë gazetari mirë. Kësë gjithë probleme një dhe të halë, probleme shumë të njekë shumë, je shumë i mirë. Bravo, zote trutë të të qofë shumë mirë herë. Ropsh, falem dhe i shumë. Dhe të trojnë për indri. Shumë falem dhe i, ropsh. Presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Alo. Mirëmëngjes. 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 Urdhoni. Ore, mos e bëjmë të bezdishim në Gramshi. Jo, jo.
Gjodi, jam ai personi Edi. Që me shumbitur toka. Edi. Ty të falim njeri qumë, në ke respektua, se këtë e për. Po... Unë dhe shanë di gjithë pak të më dërgomi gazetarë, që ti filmoj të ashtë njerë dokumentacionet, që ma se kështë shtetë, që media të shilevë që lëvizë shtetin. Po bra, e. A, në dimoni shumë, jo për në gjithë, se shaja punë, se burë. Unë shkërkoj asje, kërkoj vetëm paratë që kam lëllu qitë nga nësionët me deklerat në të jale, me gjitha të më dhëmë, prokurën në, që në mërtim, dosja numër 22 e vitit 97. Një kuptoj. Po... Vetë paraj, pse nuk nga delsojt nga AKP-ja? E kuptoj. Okej, okej, do bëm diçka pa tjetër. E di që shkoj pak gjatë, por gjithsesi do ta rregullojmë. Do të nende kam numrin e fundit të Plodi. Si? Po teshet ja bëmi. Nuk ka gjë. Po e kam, unë kam raportuar këtë. Jam i vetmi person, sa problemin tuaj. I di se jam i vjetër se natë që është mbytur. Po. Tarzeza që ka qenë muzikator e Gram, Tarzeza. Jam i vetmi person që kam dërguar, kam çuar letrat dhe më shtruan në vlek para e toka. E kuptoj. Me të kuancion shumë të sakt, me vendim gjykate, dhe vendim komision pronash, dhe vendim ndarje pasurie, në 4 pjesë. Mm-hmm. Okej, okay. Pa tjetër. Shumë faleminderit, zotri, për ndërhyrjen, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonj. Unë jam një invalide. Nga telefononi, zonj? Jam 64 vjeçë. Nga telefononi, zonj? Jam nga Durrësi. Po. Lezja 8. Qa problemi kini, zonj? Ska problem? Unë e kom këtë problem se unë jam invalide që 32 vjetë, morë 105.000 litë, jenë shtuë, se kom pas morë ka 10 e ka 15 e ka 20. Po nëse jenë shtuë, 105.000 litë. Unë nuk umë delin, i kom mushë për matia të plëtë me gjybë ato morë tja që të alitë. E nuk umë ato rrashof dhe tritë, e trejët, morën ka 150. Ka një 180, ka 230, a unë me mërë 105.000 litë, më së më delin vështë deshë të stene, a unë së më shkik e formatia të dhe me mërë i leqët. Ta kam i leqët, jam me të rrëzë me qëtë dhe, me një fti i janë. Më këpëtaj. Pra naj, kësha asot, shkova kësukurimet më thanë ke 11 vjetë punë. Po, 11 vjetë punë në 32 vjetë të shikom invalide. E qartë, e qartë. Ta unë ku ti mor vjetë të punë, ta shmo nuk më deli një le, që ta shtonë i kom mushtë të formatia sishke, po, të Ramone, e kom hipke për vera me bërgje. Mm-hmm. Okay. Kom frikë me shkua me morë, ta unë pa i le që së më rrisë, që të i le që më bënë. Që të themi, zonjë, e kuptoj, okej. Okay. Falenderi për telefonatën, e ndërkohë do të shkutemi për japësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi pas pak sekundash, transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë, bashkëbisedim me qytetarët pas pak. Studio ora 71 minutë, presim telefonatën e radhës në këtë pjesë të dytë e emisionit. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje, ju urojmë. Përshëndetje, shumë faleminderit. Unë jam një ushtarak që kam dalë në pension. Nga telefononi? Po, në 2015 kam dalë në pension. Nga telefononi, zëtëri? Nga Tirana, po, në telefon. Po. Para 2015-ës, mund kam qënë në kisha pension para koshëm, dhe ishtë kisha një aktivitet privat. Para 2015-ës apo 18-ës? 15-ës, okay. 15-ës, 5-ës, 5-ës, 5-ës. Tani, që nga 2008-a që kam ablishenëtën, deri tani, mund regullisht paguaj sigurime shëgjërore. Po. Tani, mua më njifet vetëm pension në shtarakut. Për këto 10 vjetë që unë kam paguar sigurime shëgjërore, që kam kontribuar shtetit, nuk kam në një përfitim, me që më thatë që, me që të gjovar adhe parë që atje pranë jushëll, në linjë direkte është edhe i... Po, është... Aljemini. Po. Inderuari. Nuk e dini se po nga të gjonë, po e pyës të këto momente. Po, po. Dhe si është kjo, do më thonë, në 2015 një keni pasur? Në 2008 nga filluar aktivitetin e biznes privat. Ndërkohë që ishit edhe në marrëdhënie pune në... Jo, isha në pension parakoshëm. A, në pension parakoshëm. Po, okay. Në 2015 kam dalë në pension pleqërie. Në 2015 pension pleqërie, a? 2015 pension pleqërie. E kuptoj. Do me thënë nga 2008, deri tani, në këto momente që ne po flasë, unë pagoj regullisht sigurime shoqërore.
Dhe më dhe një bjen rreth 10 vjet, 11 vjet. 11 vjet. 10 vjet e gjysëm. Edhe nuk kam asnjë, domethënë për kontributin që paguaj, unë nuk kam asnjë shtesë në sigurime. Si shpjegoj, to 10 vjet që unë i paguaj, nuk do marr asnjë kontribut, nuk do marr asnjë shpërbim, asnjë shtesë pa pension. Nuk e di sa kohë ke, po ndiq emisioni deri në përfundim, deri në përfundim, edhe 30 minuta, sepse aq është edhe bashkëbisedimi me qytetarët. Sapo të më kthej zoti mirë përgjigje. Do t'ja u them drejt për drejt live tani në emision. Faleminderit. Do t'ja them se si është problemi juaj edhe do merrni përgjigje patjetër. Mirë. Faleminderit. Shumë faleminderit edhe ju. Gjithë mirat, presim telefonatën e radhës. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Okej, ka lënë linja. Do të presim edhe pak sekonda sapo edhe të jetë lirë në këtë komunikim të drejtë për drejtë që ka nisur që prej orës 6:20 dhe vazhdon në fakt deri në orën 7:30 minuta. Ka ardhur telefonata? Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Gjozi. Mirëmëngjes. Gjozi. Mbyll telefonin, mbyll. U vonove sot. Jo, zakon nuk e ke të argumentit, po. U vonove sot. Jo, e di ka një gjë, vetëm njerëzit të cilët telefonojnë dhe që unë i falenderoj shumë. Po, i kam ra, kam dhënë radhë nga ora 1:00. Do e dëgjosh pak apo jo? Njerëzit të cilët duan të bashkëbisedojnë me ne dhe përmes nesh edhe na dëgjojnë dhe qytetarët e tjerë. Ja, po ule pak zëri televizori sepse vjen sinjali me vonesë. Ule pak. Ule pak dhe më dëgjon çik. Alo. Po, si urdhon. Mbezja. Ka një gjë domethënë. Ata që marrin, pavarësisht se çfarë thon, gjithsesi në fund ditës për mua janë shumë nderuar sepse për sa kohë marrin radhë parë më respektojnë mua. E para. E dyta, njerëzit duhet mësohen me një lloj etike duke folur në media, më kupton? Dhe për sa kohë nuk e bëj një gjë të tillë, më mlinë drejta që të mbyll telefonin në interes të qytetarëve të tjerë, të cilët nuk kanë asnjë kusuri të dëgjojnë tallit e njerëzve. Po ke një etikë ndike mua që unë që kam një qytetar jashtë etike. Atëre, nuk e para, nuk e thash këtë. E dyta, mua mos më prezanto si njëri. Ja më ja dëgjoj. A do ma dëgjosh të flas? A do ma dëgjosh të ta them arsyen apo se unë kam të thjesht ta mbyll prap telefonin, po më dëgjoj tani. Vetëm. Po më dëgjoj. Po më dëgjoj më një sekond. Po bjeri mos se s'më prish pun fare për kundrazi, më argëton, po dëgjoj. E para, nuk mund të më prezentosh mua si njëri i drejtësisë sepse nuk ka lidhje fare. Po një sekond more tani, një sekond. Po do A do më dëgjosh apo të ta do më dëgjosh apo të të bllokoj edhe telefonin që mos marrësh më? Dëgjoj pra tani, e para. Mua mos u prezanto si njeriu i drejtësisë se nuk na nuk e di se po prit more zotri ose sa i padurueshëm që qenke more. E para, nëse do ta bë, nëse tani do më lësh ta mbaroj apo ta mbyll? Mos u prezanto mos si njeriu i drejtësisë, e para. Po si ja prezanto? Po prit more, o i çuditshëm. Po duro more zotri, duro. Po çfarë duroj ti po akuzon kot? Po vjet atë që se ka thënë unë. E ke thënë ti e duhet ka thënë unë. Dëgjoj pra tani, dëgjoj. Nëse do vazhdosh më të prezantosh si i tillë, nuk e për të marrë më në këtë emision. Është shumë e thjeshtë. Po nuk jam prezantuar. Po pra, po ta them pra, nëse do prezantosh më si i tillë, nuk do marrësh në telefon sepse këtë emision e drejtoj unë. E kupton? Dhe unë nuk kam. E para, dhe unë nuk kam frikë as nga ju, as nga njëri. Kam frikë nga gjëra shumë më të mëdha se zakaj. Po s'ka lidhje mo, as ti nuk e frikë nga unë. Unë nuk kam frikë, zotri, duke u prezentuar ti njeriu i drejtësisë. Unë nuk kam frikë as kënd. Kam 12 vite që bëj këtë punë dhe kam marrë përsipër dhe nuk kam frikë nga as kush. Më kupton? Vetëm nga zoti kam frikun. A ti s'kam çaj bëj. Më kupton? Nëse ke ndonjë gjë për të thënë, nëse ke për të thënë ndonjë gjë, fol. Dëgjoj, po folëm të dy, unë dëgjoj më lart sepse kam zërin më të trashë se ty, kështu që e kam nga natyra këtë. Ma ka fal Zoti, kështu që nëse ke ndonjë gjë për të thënë, vazhdo fol, jepi. Nëse ke ndonjë gjë për të thënë, fol zotri, fol si njeri. Nëse ke një gjë për të thënë, fol si njeri dhe fol si i qytetëruar. Fol, jepi. Po, i qytetëruar mund jem me. Po fol mon. Po nuk ka lidhje me atë, jo, mos i keq kupton gjërat. Nuk po luaj fare. O zotri, të lutem, po ha minutat e të tjerëve, të lutem. Jepi, ha, vazhdo. Jepi. Do bësh gjë pra të invaliditetin. Për kë? Për invaliditetin. Ta kam thënë pra që është për fushat elektorale. Jo.
na... Dëgjoj pra, ne... Ne... Do më thonë, unë kam folur me një kolegë që merret pikërish me këto me çështje. Me çështje. Ato përgjigje unë ka 50 gji. Me çështje së. Unë invalidët. Okej, kur të mbarosh më thuaj. Mbarova, kaq. Okej, mirë dëgjofsh. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotëri. Po, mora të pardje. Po. Kam atë problemin e... Më kanë ngelur një diferant lekësht të ka rruga leve të Belen. Po, po, e di, e mbaj mend. Po? I bie telefonit, orë më vjen, i bie telefonit, nuk më ngre, si ka mundësi. Kush nuk ngre? Ai kolegu juaj. A pa të së dis, mund të përgjigjem pa. Se më mori një dy herë, më kërkoj një dy dokumenta, i bëra gati, i kam me vete, se të dovemi atë. Bëj një mesaj, të lutem, dëgjo, bëj një mesaj. O edhe mesaj i kam për dy herë, nuk më kërkje, kjo është e qëti. Ndo shtash me pushipe, nuk e di. Cili është, e mban mend, si të prezentua? Jo, mbaj me numërin, po... Mesaj është numërat e tretë fundit të gazetarit? 002. Nuk e dje dojë kemë, se dje kam gjithë kolegëve. Po pati mund, si, se kam shumë shpresa. Mhm. Okej, okej. 002, thadë? Po, po. Okej, okay. Mirë zotëri, të falenderoj shumë edhe njërë. Presim telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirë më gjezë, zotëri. Në dozhi plasë. Përdoni. Jo ka marrë në 2018, për një problem të këta jetë 18. Qëfar problemi? Për një familje që ma të erë në 4-2. Në 4-2? Nuk dhja e mani me më, dhe ju ka për dhjetë e erë. Por nuk kam lënë dhë, polici... Po si në 4-2, ali në 4-2? Është një godin, e që në magazin më përpara, po e është mund me slagjës, aty ka dhe shpinë e i ka vëndë derat. Në ka dy derat? Po. Po është është ma angos, ka dy të është shpinë dhe derat aty. Po me qëfar një gjitë ka dy t'ju? Me surrat dhe vetë një, dhe me... I ka mërë dhe gjithë të që nuk i sëpet dhe t'ma. Kjo është gjithë e që e... Do më thonë i mban aty. Unë nuk kam lënë polici. Po çfarë thon, çfarë thon institucionet? Vetëm ushin letra. Në fund para ka shkuar në policë ka thënë se të vi sa javë, mos ta detyroni që të më jemi rënë në punë, ndoshta po ndodhet diçka. Kush na ta marrë? Tre katër ditësh? E pa, jo ne pa, po nuk do të mëna. Sa morën me hyrë, doni me vetë për jashtë. Do më thëkë, kam përshypje që nuk është vetëm thjesht dhe shqetësimi juaj, edhe i lagjës, apo jo? Është komplet lagjë. Po mirë, keni folur me zotërin? Me zotërin, zotërin e futun me e kom biznesë, shkone me kone dhe qëllë e biznesë e shqetë. A i e to vetëm, nuk është që të kërë një. Po mirë, se kjo nuk është argument, gjithë si, sepse dhe a i që është vetëm do mbjetoj, po s'ka lidhje me këtë. O, do mbjetoj, po... Dakor, dakor, e... E kuptoj, kuptoj, po për te jasaj. Mirë, nuk e di nëse të kam marrë në njërë dhe i gazetarën telefon, apo jo, vidin e kaluar. Në thonë drejtën, një nuk pa e keni marrë numërin. A, se ka marrë numërin, okej, lërë numërin tani të regjia. Mirë, me lërë numërin. Po, po, lërë numërin tani të regjia. Lërë të kë regjia dhe do të kontaktojnë pas emisionit. Shumë, panim të jeni shumë. Panim të gjithë mirat, presim telefonatën tjetër, alo, për shëndetje. Nuk ka, okej, presim vete pak sekonda. Ora në këto momente 7:11 minuta, diçka më shumë se 15 minuta kohë televizive në dispozicion për të mirëpritur të tjerë qytetarë dhe telefonues në këto komunikim të drejtë për drejtë që ka nisur që prej orës 6:20 minuta. Alo, përshëndetje. Alo? Akoma? O, çuditshme. Përsërisim numrat e telefonit 04-2344-720, është numri fiks ky dhe 069-670-24, numri celular, ju bëjnë sjarim për gjithë ata të cilët shpesh ndrejtohen edhe me mesazhe në numrin celular, nuk lexohet asnjë mesazh duke shkruar në atë numër, është numër celular, por telefoni është në tjetër format dhe nuk është aparat celular në mënyrë që të lexojë mesazhet. Kështu që nëse keni ndonjë mesazh për të lënë, për gjithë ata që përdorin rrjetet sociale, ne jemi të azhurlueshëm edhe në faqen zyrtare të emisionit Ora Juaj me të njëjtin emër në Facebook, linja të mesazhit dhe numrin e telefonit. Ka telefonat? Alo, përshëndetje. Shlarguar. Tjetra? Alo, mirëmëngjes? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë.
duhet të thënë dy fjalë për atë presidentin e Republikës. Nga telefoni, zonj. Unë telefonën nga Elbasani. Po. Vetëm president Republikës ai nuk mund të quhet, do mos kote funit. Ai mund të quhet një drejtus opozita, si kryetari i LSI-s. Për atë dhe për dorëheqjen që propozon Partia Socialiste për Ilir Metën, jo vetëm që du, ai... Po këtë ku keni dëgjuar, se kam dëgjuar në një, kam kaq kohë që ndjek zhvillimet dhe në lajme, po se kam dëgjuar në një këtë propozim. Për shkarkimin e Metës? Po shkarkimi po, po jo... Që jo, në rritur komisioni hetimor? Shkarkimi dhe komisioni hetimor po, po jo për dorëheqje. Nuk po thas për dorëheqje. Ju tha dorëheqje në fillim, prandaj mendova mos ishte ndonjë gjë që e dini ju dhe nuk e di. Ilir Meta, jo vetëm që duhet të shkaku nga puna si president. Ashtu ë. Pa i duhet hetohet për atë thesarin e shtetit që ka vjedh bashkë me Sali Berishën atje në krah. Keni prova ju? Ai duhet hetohet për çelin, duhet të japë llogari para popullit. Edhe gabimi i rënd që ka bërë Edi Rama ka qenë vendosja e Ilir Metës president. Ky ka qenë gabimi i rënd. Ilir Meta duhet të ishte. Okej, okay, mirë se ne kemi probleme të tjera, në fakt nuk është se shumë faleminderit. Ndërkohë, zoti Emini, nëse më dëgjoni live tani, duke qenë se na merr më shumë kohë për të shkruar, vetëm një moment telefonata ana, të lutem, është një zotëri nga Tirana që në 2015 ka marrë pension të parakoshëm ushtaraku, ndërkohë nga viti 2008 dhe deri aktualisht po flasim, ka pasur një biznes privat të vetin, duke deru dhe kontributa shoqërore, ndërsa në vitin 2008 ka dal në pension para koshëm ushtarak, dhe po në 2008 ka pasur një biznes dhe që ka paguar kontributa. Ndërsa në 2015 ka marrë pension pleqërie dhe thotë për 11 vite që kam derdhur kontribute, qëfar bëhet me këto vite? Shpresoj që të kemë qenë i qartë. Okej, okay, telefonat e radhës, mirë mëngjes. Nëse jo, dojë përsëris prapë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhoni. Në fakt, unë kam marrë një dy herë tjera, po mbase dhe e pezi shurë për... Nga telefononi? Këtu nga Tirana. Po. Mbase edhe unë s'ta kam shpjeguar mirë atë halin që ka... Dy herë më ke marrë telefonin. Që... Po, për qëfar problem, ma thuaj? Më ka bërë një herë një tubë në katë 7, unë jam katë 6, ka zirë tubë e rimi nga i ashtë palatë. A, e di, e mbaj mund. I palish, problemi është i dhomë stime, dhe që unë s'po lujtë të dhomë, kam njërë të prena jetoj. Ka nardhur. Më duket se nuk jeton njëri tek ajo shtëpi, a? Tek ajo shtëpi nuk ai ka derë ku jeti ku është. Po pra po. Po më thotë se ka nuk ka lidhje jeton si jeton njëri shtëpi. Jo, e thash këtë detaj për të kuptuar nëse jeni i njëjtë apo jo. Po. Okej. Nuk komunikoj dot me te, po për 3 vjet. A shit tash ti ajo dhoma është bë. Ai nuk di gjë që i hyn uj nga tubi prana, se po ti. Megjithatë shteti ka nardhur. Ti le numrin e telefonit me sa mbaj mendun, ë? E kam dhe në dy herë, edhe mëse mund marrë i sot atë detalje. Së të ka marrë asë për të pyetur se si është problemi? Jo, nuk më ka marrë, po të më marrë dhe unë ja shpjegoj më mirë dhe ajo u jam shumë... Jo, është shumë e qartë, po nuk e di, ndoshta ka pasur çështje nga kese, do t'ja të flasë pas emisionin. Ndoshta dhe ajo të jetë, po thash këtë që mbasë edhe nuk ja sjaroj mirë. Jo, nuk ka lidhje, për sa kohë ju ka marrë numrin e telefonit, nuk bëhet fjalë. Jo, nuk ka marrë numrin e telefonit. Kan ardhur ata të policisë bashkiake. Edhe kanë thënë po ja ku ta gjejmë. Lidhe ka, nëse është logikë ku ta gjesh, ti e shteti, ti ke levët, ti ke tëra. Do ta rregulloj, do ta rregulloj. Okej, do komunikoj pas programit. Falenderoj edhe unë për... Po ta edhe njerë 584 në fund, 584. Po, okej, 584. Pa merak, falemderit. Edhe njerë presin telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Edi. Urdhoni. Ju flasë tu nga ishkën edhe Durrësit. Urdhoni. Kemi një rrugë këtu që kemi një kanal që vëdhen ka nga më të posaqisura. Si ti thosh edhe e kale derdhen të gjitha në kanal. Të gjitha rrugët janë berë, vetëm kjo kanali këtu, lagja 17 e ka jo, bile i kanë venë edhe emrin e rrugës, rruga Papa Telmendi 11, vetëm kjo rrugë kanë vetër, kjo është rreth 700 metrë rrugë. Po? Ule pak zënë televizorit, lutem. Ule televizorit, mbyllë. Ku e mbyllë? Ku e mbyllë? Pa... Edhe... Ese janë bërë një konflikt, po? Janë bërë një dy biznese këtu që e kanë prurë gardhin e në tyre gjithë e kanali i rrugës. Edhe shteti nuk ka korë që ti ashtu këta biznesmen një duralumin edhe një... Më ka një roba gjepsi.
Okej. Okay. Në ishkënet, ë? Dorë në kthete ne kemi vadur disa herë andeja. Në ishkënet sa zotri, ë? Kanë ardhur urdhë? Në ishkënet, ë? Po, në ishkënet lagja 17 këtu tek rruga Vazërimi ka ajo. Rruga Vazërimi. Okej. Okay. Do ta shohim zotrin, do ta vërtetojmë edhe si qëndron si problem. Faleminderit ju për telefonatën. Shumë faleminderit, e vlerësojmë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Uleni zërin e televizorit dhe flisni. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotrin. Ule zërin. Po, uli zonja tash. Desha me të thoni diçka, po shumë përshtytje për këto njerëz që i pret me shumë respekt, me shumë ashtu, po nuk kam mundësi ti bësh një pyetje këtyre njerëzve të sektorit, gjithë ato partizanët e Edi Ramës, mendoj unë. Don ti zgjidhin këtu edhe Vitela i papik turpit kërko llogaritë aty, që çambonet i mu, sikur ai ka 20 vjet pa zgjidh hallin, kërko llogaritë ty çambonet i mu. Po mirë, edhe i kryetari i zyrës. E kuptoj. Ti bosh një pyetje kështu në këtë drejtim, ti thosh që ora ai portali aty e Tiranës nuk ka. Po mirë, po vetëm me një klikim mund ta bësh këtë punë. Dakor, po bëjmë autogol pastaj apo jo, sepse po qëse un do jap këtë përgjigje dhe këtë argument i bie që ta mbyllim këtë emision edhe të. Jo, ti bëj provokim kështu me lezet si mjeshtër. Por ama dhe kjo është shumë domethënë se edhe reagimi i tyre, sepse domethënë fakti që kërkojnë me kaq ngulm tek media do thotë që kanë humbur edhe besimin tek institucionet e shtetit dhe kjo është shumë e rëndë në fakt për fat keq. Një gjë që nuk duhet të ndodhte. Ajo është një ishi. Më kupton? Kjo tre gota thava ai nga Italia, hapite çdo njerëz se ju jeni posi si po pra, e. Pritje. Ndash për sigurime shoqërore, ndash për pensione. Ti çdo thotë kjo po jo, kurse bën dot një shtet që ka 200.000 zyra atje, morin rrogat qyl, edhe kërkojnë llogaritë. Po pra, po. Ju bëni sa keni mundësi sa ashtu. Edhe një vërejtje tjetër që isha po pa tjetër. Disa njerëz, i kjo mund të dashi, unë po. Edhe unë kam qenë sa kohë pushim të Tiranë, rrimë, nga Tirana po folë. Shef qëtë e gramë qujnë, taj apë dhe emri, se kam... Ska problem. Skam në ilu, dashu. Tashti, një gjojmë po të njëtat zëra, ke njuzi, ke tjetra... Disa, ha, se nuk janë të gjithë. Po, janë disa, kohë pra, akutohet... Qa ti bëjmë atyre? Unë tashti, po them halin tim, se me thonë halin tim të dhushti, aji hali ati së është tashti kjo fare para ti, akutohet. E kuptoj. Edhe unë tashti, po së du t'i haj minutat, njëzve, po ka mundësi ma e një fara shumë, ku e një gjo që nuk e merë përsi për laj dash ikës, la drejtojë institucionit, së të më qapoj, tre mund ty dash imi zjetë pronat e mija, ti ku i kam unë, kam unë kasharit, ja ajte, mi kanë zaptu, mi kanë bo, mi kanë, shkoj edhe gjyë, kërkën edhe lekën, përgëri e tre, i them, kjo është ajdutja, i thot, ja, për të kam se ka kalua fatë, të shë që të them unë ty, ma zhjilë ti mu. E kuptoj. A, e kuptova, oke, okay, ma pas ka sqerë. Mirë, të falenderoj shumë, zotri. Ndërkohë, japim përgjigje, oke, okay, je shumë i qartë, zotri Mini, nuk e lexova unë, po, e kuptova. Për çështjen e zotris nga Tirana, më thuhet që pensioni ushtarak duhet të jetë paguar si pas ligjit në fjalë, që, oke, okay, çështje teknike nga koriku 2009, është paguar minimal. Kontributet e paguara si biznes privat, në rastin konkret zotria nga Tirana, njihen, por nuk bashkohen. Dhe çështja kërkon një gjykim juridik, ndaj mirë është që drejtohet me letër institutit, thot zoti Mini. Pra, nëse na dëgjon sërish zotri nga Tirana që kishte këtë nevojë për sqarim, drejtohu me letër institutit sigurisë shoqërore dhe do të marrë sqarimin e duhur. Pra, njihen vitet që ke paguar si biznes privat, por thjesht nuk bashkohen. Pra, kërkon një analizë më të gjerë juridik ashtu sikundër më thot edhe në drejtori i institutit. Faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonj. Urim të emisionit. Shumë faleminderit. Mora para jave, më ka dalë partia tokës. Dhe nuk ju japim dokumentin. Edhe më thoj nuk e jenë, kaq për zonj, nuk e jenë. Po, e di, më baj mund. Po, edhe lashtë më një telefonin kërë i gjia, s'ka marrë një telefon. Nuk e di pëse s'kanë marrë, unë e kam raportuar, ma di e më baj mund shumë mirë. Ishte i pari rast që raportova. Nga telefononi ju zonj? Unë në Greqia. Edhe zin lafe tjetër. Ju keni lënë numrin tuaj, apo jo? Po, numrin tim, këtej në Greqia. E kuptoj.
Okej, do flas me gazetar. Unë kam dhënë si rast zonjë. Ndoshta ju nuk ju kanë marrë sepse mendojnë që jeni në Greqi dhe nuk vini dot. Jo, nuk e mendojmë ashtu. Ka dhe në ankesë, po. Ndoshta mendojnë gazetarët që jeni në Greqi dhe nuk vini dot këtu, më kupton? Jo, gjithse... sa gjo, le të lajmërojnë ata, vjeni me merë një tjetër pastaj. Pikërisht pra, prandaj po them që do t'ja shpjegoj edhe këtë detaj që është në Greqi, por ka njerëz këtu. E, kam njerëz këtu. Mirë zonjë. Faleminderit shumë pra. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Jemi drejt fundit, 5 minutat e fundit. Alo, përshëndetje. Uleni zërin e televizorit, ju lutem shumë. Alo. Po, zotri. Yes. Mirëmëngjes. Jam nga qendra administrative Polet Libasht. Po. Na patë... 10 vjetë që na mashtronë ai tavlanë të matë rrugën atje, të bëvojt më asfalt, të bëvojt më asfalt, lesë më asfalt se bani. Po të shi nuk bivet ma atje, nuk asë punëtore, si janë, punëtore marrin lege të rrinja shtetit. Mhm. Nga Miraga dhe në Vilan, është shëtërur totalisht. Në këptoj. Dhe dhe bëjmë asfalt e gavet gjithë që në rrënë jetë vota në ati, si me divojë gjithë, se nuk votu në fara në asë njëtë. Mhm. Dhe, isha dhe që në gëseta a qofën e rrugët, jë zekë. Ku është dhe një kjo, në cilin njësi administrative? Polis. Polis. Polis, polis. Po, po. Në dije, dije, dije. Nga me rrugët e në Vilan. Mhm. Okej, pa dhjetë, do raportuajmë. Lëse njëse të ikim gjithë, atje s'ka njëse ma, atje u shu, atje s'ka rrugë si janë. Mhm. Morën pasaj ku kënë votët e parë, jo dhe në lërë hidrë centrale në futin bolë gjithë. Okej. Shumë adrejt. Mi do të raportuajmë, shumë falim dhe i zotrit, uroj një ditë të mbarë, ndërkohë me qënëse më kujtojë një zonjë ditën e djeshme që la emri për qështjen e saj me pensionin Zyrafete Spahiu, më thua që edhe zonja të drejtojt me një letër pra në institutit për të marrë një përgjigje, sepse me të dhënat që na ka dhënë është e pamjeftueshme për të dhënë një përgjigje shtëruese për problematikën që ajo ka pasur. Zonjë, nëse na dëgjoni, drejtoni me një letër në Institutin e Sigurisë Shoqërore dhe do të merrni sqarimin e nevojshëm. Telefonata tjetër, mirëmëngjes. Alo? Mirëmëngjes, zotri. Faleminderit. Do t'a jap tani unë pas emisionit. Do t'a jap është në shi. Po. Se nuk di ku t'a takojme, për shumë. Vetëm a im ka ngell të shi që. Si s'di t'a takojsh, të instituti e kjetë, në sigurimet. Instituti ku, ku instituti që ka shumë instituti. Te Zogu i Zi. Te Zogu i Zi. Rruga Durësit, sa futesh të kërreth rotullimit, djathas, e ke fix fare. E kam kërkua tje ku i ishë së përketi vete, së tje mërenë në mes lajës. Te rrugë e Durësit, aty e ke? Te rrugë e Durësit. Në gjithu edhe lartë të kora njuzë pas taj edhe? Nuk po flasë ma gjatë ma se... Ti ti ma. Një pashim e vishën të marë. Përshëndes, presim telefonatën tjetër, alo përshëndetje. Ule një zërnë televizorit, ju lutem shumë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, ule zërin televizori dhe pastaj flisni. Ule zërin. Jam një zërin valide. Nga telefononi, zonjë? Nga Korça. Po? Kam telefonuar edhe njërë tjetër. Mhm. Jam e sëmu, jam operuar 3 erë ga zemra. Mhm. Unë vazhve të tapë me vinë e gjoksi, edhe kur varesë më dhe në gjoksi. Kam edhe, jam edhe me glaukovë, po më ikin sytë. Edhe, jam edhe me azmë. Prandaj po pati mundësi, desha një... Më të specializu në një vizitë, më të specializua. Ku i keni bërë kontrollet, ju zonjë? Ku i keni bërë kontrollet, ju zonjë? Unë më përua në Tiranë, jenë në sanatorium. Tiranë. Keni bërë kontrole gjatë kësaj periude? Po, po, kam bërë. Po, suaj që një në dy muaj Tiranë, vete. Këta doktorët e Korçës më thonë që kam një gjashtë në naza, i ke shtrembër, më thonë s'kemi qatë të bëjmë. Kështu që, po, pati mundësi në një vizitë më të specializua, se më thonë s'kemi qatë të bëjmë. E një nëmër telefonit e regjia, zonjë? Unë jo kam Lenovi. Nuk... Kur keni folërës? Ka në një dy muaj. Okej, po duke qënë se unë nuk kam telefonin që kam pasur për para për shkak të një problemi dhe nuk e di nëse
nuk po gjej dot gjitha shënimet, kështu që lër edhe një numër. Gazetarët kanë marrë atëherë me çse ke lënë. Jo, jo, nuk. Po mirë, lër edhe një numër telefoni, do t'ja usjeroj unë me detaje. Në rregull. Mirë. Faleminderit. Gjithë mirat dhe të shkuara, shërim të shpejtë. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Të fundit. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje zotëri. Jam një qytetar nga Leskovi. Po. Legjën e nuk kemi këtu, kemi probleme, nuk kemi ujë. Na vjen nga 2-3 orë me ditë ujë. Po ne na fikë edhe 30 natën. Në ashtu, e? Po. Nuk e, kjo punë 5 vit për vit. Në dimën na fikë nga era, në tërë na fikë nga dili. Të edhe, të merë. Po, në Leskovik, në aty, e? Apo në i zonë specifike? Në Leskovik, brenda, nuk e tipu është defekti. Duam të thonë që na i tikim që nga... që nga në mësacioni e sekës. Na i tikim ja, të papat meve. Okej, okay, do të raportojmë nësi problem, zotri. Shumë faleminderit për telefonatën, ishte e fundit për ditën e sotme, pak publicitet të rikthejmë me titujt e gazetave. Kthehemi në studio ora 7:30 minuta, jemi transmetim të drejtë për drejtë deri në përfundim e pasurën e shtypit. Titujt e gazetave që kanë mbërritur redaksin ton, gazeta ku ajo ka argument kryesor për sot, gjykata dorëzojnë 30 qershorin e Partisë Socialiste. Gjykata e Tiranës dhe ajo e Durrësit kanë marrë 10-2 vendime që përmbysin gjithë çfarë ka bërë deri më sot Partia Socialiste, siç janë zgjedhjet fasad të 30 qershorit. Gjyqtarët me dinjitet profesional nuk pranuan të jepnin mandatet kryetarëve që fituan në zgjedhjet moniste, duke rrëzuar kështu gjithë procesin e votimeve të Partisë Socialiste. Çka pritet që edhe gjykatat e tjera të veprojnë me kurajo e dinjitet kushtetues si të Tiranës dhe Durrësit. Në faqen 3 e lexoni këtë shkrim kryesor. Presidenti Ilir Meta takon ish-ministrin e Partisë Socialiste Elmas Sherifi në faqen 14. Ish-ministri Arben Malaj mesazh deputetëve të rilindjes do ballafaqohemi në parlament. Në faqen 3. Kryeministri Rama, jemi për dialog, por mandatin e qeverisë nuk e diskutojmë. Në faqen 9. Kreu i shtetit, presidenti propozon Petraq Milon për drejtimin e kontrollit të lartë të shtetit. Në faqen 8. Votimet Voltana Ademi dorëzon padin për 30 qershorin në ditët në vijim do të ketë zhvillime. Në faqen 5. Nën kryetari LSI-s Vasili Antarët e KQZ-s do të përgjigjen për shkeljet e kushtetutës dhe ligjit. Në faqen 14. Precedenti lajthit rilindja nuk njohin vendimet e gjykatave për 30 qershorin në faqen 2. Azilant shkelën Schengen, Franca kthen 46 shtetas shqiptar, shkrimi në faqen 14. Të ishin titujt e gazetës Koha Jon, ndalimet e gazetës shqiptare me artikullin kryesor për botimin e sotëm, Meta vot më 13 tetor Rama zgjedhjet u bën. Surpriza, gjykatat nuk japin mandatin bashkiakëve të rinë në Durrës. Dhe vor, presidenti stop kapjes e institucioneve, bën një tripar zgjedhje kur ministri nuk e negocioj kushtetutën, procesin mbaroi në 30 qershor. Kryeshkrimi vini plot në faqen 2 dhe 3. Isuf Kalo, familja Hoxha smëftoi në Dasma, mjeku i diktatorit, raportet me familjet Shehu e Kapo, largimi misterioz i stafit, ish kuzhinieri Enverit, që u vetvra në faqen 18 dhe 19. Sociale lista e emrat e 800 mësuesve që do të kryen testimin në Korrik, në faqen 11 dhe 13. Pallatit e Presidenca, Meksi dhe ish-zyrtar demokrat e fitojnë gjyqin ndaj qeverisë, shfuqizohet VKM-ja për largësinë mes godinave, gjykata administrative KKT nuk respektoi distancën për dhënien e lejes së ndërtimit. Në faqen 5. Të tjera detajin e brendësi do të keni mundësi lexoni. Opinion nga Elsa Skënderi Rakiplari, fundi një viti akademik të pazakont. Në faqen 20. Ndje nga në Washington Times, nga Tudwood, diçka ndryshoi këtë javë në Shqipëri, në faqen 21. Filip Riker, zyrtari Dash, jo bojkot krizat të zgjidhet përmes institucioneve. Në faqen 5, Banka Qendrore PS kërkon largimin Arben Malajt, Banka Shqipërisë rastet kur shkelet etika. Në faqen 6. Kryetari PD-s Basha me Alatët në vijën takim me sekretarin OSB-s për krizën. Në faqen 4.
Nga shkrimi përmbyllës, skandali, prokuroria humbë përkthime dhe dëshmive në dosjen Tahiri në faqen 9. Përfundojmë dhe me gazetën shqiptare, shkojmë tek e përditshmja shekulli, për të njohur edhe aty me shkrimet e faqes së parë. Thomas Greminger, ose bëhesh shqetësuar për krizën, ofrohemi platformë dialogu, shekulli zbarë takimin me dyert mbyllura me partive të opozitës dhe sekretariatit dhe sekretarit të përgjithshëm të OSBE-s. Në faqen 4 dhe 5 e lexoni shkrimin kryesor. Gjykatat rrëzojnë 30 qershorin, nuk japin mandatet në Durrës dhe Vlorë, shpallen të pavleshme rezultatet në dy bashki, kume rrëzimi i mandateve tregon mungesën e shtetit ligjor në faqen 17. Zgjidhja, projekti për zgjidhjen e krizës është gati, duhet vetëm të pranohet. Në faqen 5, pamuras luftë me policinë arrestojnë vëllezëri Seferi, plagosën 4 persona në 2017. Ish-ministri Umbasin dëshpit në prokurori shtyje gjyqi Tahiri, në faqen 12 dhe 13, shkresa intervista të shekulli Jaçaj u shkarkua padrejtisht komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, dënon vendimin e QSUT-s, i jep të drejtë infermierit, kërkoi në media rrogën e 13. Miho Gjini, Marcela Lena, aktoria që përfaqësoi Greqin në skenën e Butrindit, në faqen 20. Urdhri kushtet e reja për pensionet e ushtarakëve, si përfitohet pensioni i parakoshëm, llogaritjet për 9 kategori, për burrat, mosha 47 vjeç dhe ajo më pak se 15 vite shërbimi, masa e përfitimit e lexoni në faqen 17. Punësimi testimi i mësuesve 465 kandidatët e rinj që do të hynë në portal në faqen 16. Këto ishin titujt e shekullit, ndalemi te tema. Bie kushti pa negociueshëm i negociatave me kryeministrin, tërhiqet opozita, të bëhet marrëveshje Rama Basha. Në faqen 4 dhe 5. Rëzim Basha kujton Wilson Bloshmin, i nipi djalin ati që i doli dëshmitar për të vrarë tje vure kryetar të PD-s në faqen 4. Shkrimtarja Shkodrane në Rëzim Bashës jeton bire, s'na duesh me na than bravo, lësho rrug në faqen 3. Blokohet hoteli ish deputetit të PD-s që bënte thirje për vllavrasi, Rama numërimin mbrapsht ka nisur në faqen 6. Profil kush janë prokurorët e SPAK-ut dhe dosjet e bushme që ata zgjidhen në faqen 6 dhe 7. Fotografi italian Bruno Calvo, ju shqiptarët nuk bëni do demokraci, por vetëm kaos. Editorial nga Mirobaze, pse Perëndimi po vendos vijat e kuqe për pazarin në Tiranë në faqen 8. Në lodhe lull nga Sokol Balla në faqen 8 dhe 9, pse Ilirmeta është më në hallë se Berisha dhe Basha nga Spartak Ngjela në faqen 9. Përfundojmë edhe me gazetën Tema për të zhvendosur tek e përditshmja MAPO. Precedenti, gjykata rrëzon 30 qershorin, refuzohet mandati i kryebashkiakës, gjykata e Durrësit vendos të refuzoj mandatin e Valbona Sakos për kryetare të bashkisë së Durrësit me argumentimin se partia Bindja Demokratike është regjistruar jashtë afateve ligjore, referimet e forta ligjore që mund të rrëzojnë gjithë procesin e 30 qershorit. Ragon Basha ka ende shpres, në balla nuk e njohin vendimin e gjukatës. Në faqen 3, lezoni detajet e këti artikulli kryesor të MAPO-s për botimin e sot. Shojnë të tjera shkrimin e brendësi. Filip Riker për krizën, nuk do arbitrojmë. Institucionet janë qelsi, mesazhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndihmës sekretari i Shtetit për Euroazin është shprehur se Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk do të arbitrojmë politikën e brendshme shqiptare, por inkurajojmë të gjitha palët të punojnë së bashku me institucionet. Në faqen 4, Wilson dhe Genci, fjala e fundit e poetëve në gjyq, në faqen 12 dhe 13. Krimet e komunizmit, rëfimi për Shevqet Bejën, deputetin e pavarur në Litar
deputetin e varur litar në 1927, shkrimi në faqen 2, Toyota Yaris sekuestrojnë llogari bankare dhe prona në gjirin e Lalzit, në faqen 5. Sport Partizani jep lamtubi Ligës Kampioneve, interesimi, Rapista Atletico, Roma e Tottenham në garë për Hysajn. Mercato merr fund telenovela De Ligt, holandezin borin në Torino në faqen 9 dhe 11. Koment nga Rion Cristo, etiketimi dhe përdhosja triptiku i çuditshëm në faqen 6. Humbasin dëshmitë sërish shtyrje e gjyqit për ish-ministrin Tahiri, kjo është qesharake, nuk e di se çfarë sistemi është ky. Me këto letra prokuroria kërkoi arrestimin tim sot, i ka humbur, kjo është qesharake. Koment nga mabo.al, pse duhet duartrokitur vendimin gjykatës së Durrësit. Dhe koment nga Klodian Tomori, intelektualët që duam t'i bëjmë me zor në faqen 7. Lexoni të dyja këto shkrime në rubrikën e komentit. Ndalimi të dita, shkrimi kryesor për sot. Isuf Kalo, pjesa e 6, si vdiq Hysni Kapo, dëshmia e mjekut personal Dever Hoxhës për vdekjen që vijoi të ngjallë debate dhe 40 vite më pas. Çfarë ndodhi në spitalin francez dhe pse Kalo thotë se për herë të parë Dever Hoxha mori një vendim të çuditshëm? Çfarë solli keq kuptimin e madh që ngjalli dyshimet ende të pashuara për vdekjen e atij që konsiderohej njeriu më besnik i Enver Hoxhës? Si ridimensionoi vdekja e numrit 3 të nomenklaturës së lartë komuniste të gjitha planet dhe fshetat e Enver Hoxhës për pasardhësinë e tij në pushtet? Çfarë kanë thënë në biseda private dhe si reaguan me Mesheu e Ramizalia për vdekjen e Kapos, sipas dëshmisë së drejtë për drejtë të mjekut Isuf Kalo? Një tjetër pikë kyçe e historisë së Shqipërisë që përcaktoi atë që ka erdhi pas e rrjedhimisht edhe të tashmen e klasës politike shqiptare, në faqen 43. Vendimi i gjykatës ajrozon zgjedhjet e 30 qershorit. Çfarë thot vendimi i dieshëm i gjykatës për Durrësin? Argumentet pro dhe kundër, një precedenti që mund të hedhë në erë procesin e 30 qershorit, në faqen 4. Vijat e kuqe të perëndimit për pazarin në Tiranë, analizë deklarata e SBA-s, në faqen 7. Për punojësit e shëndetit që refuzuan certifikimin, raporti i QKEV-s, kreditet në faqen 14 e lexonit plot. Vargjit nga Arbenduka, pse mendoj se do të shkojnë në pranga vetëm ca fakir në faqen 6, rreth librit kur sunduesit grinden nga Bedri Islami në faqen 16, proz poetike për syt e pasyrës nga Nasho Jorgaci në faqen 18. Këshilla prindërve si po ndikon teknologjia për qëndrimin tek fëmijët, detajet në faqen 12. Për çdo titull të ditës, ndalimi të Liberalia, Durrësi, lëkund 30 qershorin, ndërsa pritet që kandidatët fitues të merrnin vërtetimin nga gjykata për të nisur punën si kryebashkiakët e rinj, nga Durrësi vjen kthesa e befasishme ndaj zgjedhjeve lokale. Gjykata e rrethit ka rrëzuar kërkesën e Valbona Sakos dhe ka cilësuar 30 qershorin 0, një vendim i çuditshëm ka ardhur edhe nga gjykata e Tiranës për kandidatin e Vorës, megjithse pritet që vendimet apelohen, shembujt e dieshëm mund të krijojnë lëkundje edhe në bashkitë të tjera. Është kryeshkrimi kryesor i plot në faqen 43. Zhduken dëshmitë e grupit Habilaj. Në fashikut e hetimit mungonin dëshmitë e Mojsi Habilajt, Nazer Seidi dhe Meridian Sulajt në faqen 9. Në dëshmitë e Hoxha, dashuria e fshehur me Qemal Stafën, libri bloku Jusuf Kalos në faqen 13. Editorial nga Ervis Iliazaj. A mund të konkuroj me fqinjët pa industri turizmi? Në faqen 7. Koment nga Klementin Mile, parajsa fiskale si mbjetes e monarkistin demokraci, në faqen 7. Deklarata SBA krizat të zgjidhet brenda kuadrit kushtetues. Dhe shkrimi përmbyllës, si duhet lexuar rrëfimet e profesorit Jusuf Kalos në librin Bloku nga Robert Andoni në faqen 15. Përfundoj me Liberalen, ndalimi dhe Standardi, votimet ilegjitime. Bindja demokratike u regjistrua jashtë afateve ligjore, në gjykata shpallë pavlefshëm 30 qershorin, në Durrës, ajo e Tiranës shpallë mos kompetencë për vorën. Basha dhe gjithata që u bën pjesë e grushtit kriminal institucional dhe punuan dhe dhunuan kushtetutën do përgjigjen për para drejtësisë, Kryemadhi Marku të nisë me njëherë çështjen penale për shpërdorim detyre në ngarkim të antarëve të KQZ-s.
në faqen 3 lexoni këtë shkrim kryesor. Mos mbetemi në vjesht, presidenti, zgjidhja tani, pasi në 19 tetor do të jetë vonë, Rama refuzon zgjidhjen e krizës, s'njoh 13 tetorin. Në faqen 2. Jo vetëm si azilant, Eurostat lejet e dyfishuan. U dyfishuan në 2018 në shqiptarët po ikin edhe si të punësuar, në faqen 8. Raporti Europol Shqipëria, burimi kryesor i trafikut të armëve ilegale në Itali, në faqen 5. Vendimi Metës, presidenti propozon kuvendit kandidaturën e Petraq Milos për kryetar të KLSH-s, në faqen 4. Japin alarmi, mjekët gripi i syrit kthehet në epidemi, mund të çojë në humbje të shikimit, në faqen 14. Dhuna në familjen Kukës i moshuari kanos familjarë dhe djeg banesën me benzin, arestohet në lush një djali godet në kokë me spat babaj në 67 vjeçar në gjendje kritike për jetën. Eci me telegrafin gjukata zgjedhjet e 30 qershorit të pavlefshme, pas misionit Odir, edhe gjukata shqiptare vendosin se zgjedhjet janë bërë në kundërshtim me ligjin, mos kompetenca adresimi në gjukatën e lartë administrative. Pas politikës, reagon eksperti Kristaq Kume, jemi jashtë shinave të shoqërisë demokratike, vendimi unifikues që prek edhe 20 bashki të tjera, në faqen 2 dhe 3. Ligji i ri për trajtimin suplementar, specialisti Fadil Kepi, kushtet që duhen plotësuar për të marrë pension social dhe llogaritja e trajtimit suplementar për ushtarakët, minatorët, veterinerët, mësuesit e të tjerë, emigrantët, ja si mund të marrin dy pensione, në faqen 10 dhe 11. Kërcënojnë banorës superskandali administratorit të Hecit, po protestuat, do japim 50.000 euro për t'ju eliminuar, në faqen 4. Ministri Blendi Klosi kemi propozuar që zgjedhjet të bëhen për herë në tetor, si përmarsi Fatos Qernishti, turizmi po normalizohet, në faqen 4. Zbulohet skandali, hetime zbardhin falsifikimin e dokumenteve për truallin e kinemas Lushnjës, por prokuroria mbyll çështjen, në faqen 7, politika e ditës, detajet djallëzore të ligjit që të cenojnë garën e kushtetueses. Profesor Dr. Elmas Sherifi, kërë ministru ju në është transparent, kërë inspektori Arben Seferaj, asë që tolerim dhe i punës së zezë, Lefter Maliqi, vendimi i gjukatës të regojë se triumfoj demokracia. Në faqen 5, 6 dhe 9. Sociale dhe ekonomi, tregtarët e Qumshtit, Kosit dhe Bulmetit po përhapin kanceri me vajin e palmës, vetëm për një vit janë futur në Shqipëri 1.5 milion kilogram. Dhe lutëzimi i ri për lejen e qarkullimit automjeteve në faqen 8 dhe 9, mjekun familje ja kura magjike që kuron 15 sëmundje si ato të zemrës, koronareve, mërqisë, tëmthit, veshkave, plakjes e të tjerë në faqen 22. Mjekësi alternative shqiptare, doktor Ylli Merja dhe Eriola Braçi, sjellin mjekësi alternative shqiptare, njërisi në trajtimin e sëmundjeve të kockave në faqen 13. Opinion dhe koment, vritet për dytën e herat Shtjefën Gjeçovi, ku është zemërimi nga Frank Shkreli në faqen 14. Votimet, një rëfim që historiat mos përsëritet nga Hari Barektari, themeluesi gazetës Iliria në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në faqen 15. Universitetet suedeze ofrojnë shkollimin falas për studentët e huaj, dokumentet, rregullat dhe si të përfitoni në faqen 18. Duke përfunduar me telegrafin, ndalemi te Lindja Demokratike, shkrimi kryesor për sot, 30 qershori. Gjykata e Durrësit ka rrëzuar zgjedhjet e 30 qershori duke konsideruar të paligjshëm procesin pasi partia Fantazm Bindja është regjistruar jashtë afateve ligjore. Gjykata e Tiranës po ashtu nuk i dha mandatin kryebashkiaku të Vlorës, të Vorës, Partia Socialiste, në një rast unikal për një qeveri deklaroi se nuk e njeh vendimin e gjykatës kushtetuese. Pasuria El Çapos 12.6 miliard dollar, po e Ramës që drejton arkoshtetin, El Çapo nuk kishte as në krye të qeverisë dhe as ka bank të vetën. Velia dyfishon çmimin për mbetjet inerte tender në dhuratë Zotos. To ishin ditë rëdos, eci me integrimi me struktura drejtuese dhe LSI-së Berat Kryemadhi, ti themi ndalë kësaj masakre, ndaj shqiptarëve LSI program të qartë për të ndryshuar këtë realitet të zymt. Në faqen 3.
Kedi Mehmetaj tani Rama do të shkri edhe gjukatat e rrethëve, e do bëhet ai gjyqtari që do jap mandatet kandidatëve që ai vet kandidoi. Të tjera shkrimë në brendësi, Petrit Vasili u provua që organizata rilindëse në KQZ ka kryer krimin e shkatrimit të zgjedhjeve në Shqipëri. Ilir Meta, koha që të mos mbetemi edhe në vjesht, në faqen 6. Monika Krymadhi, nul pavlefshmëri absolute, në faqen 3. Mos funksionimi gjukatës kushtetuese asaj të lartë, panariti po mbajnë peng demokracinë funksionale që por është qetë në autokraci dhe shkrimi përmbyllës, të dhënat alarmante tashmë jo vetëm si azilant, shqiptarët po largohen nga vendi edhe si të punësuar. Detajet i gjeni në faqen 5. Me pasqyrën e shtypit përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme, ka publicitet, pas pak vjen ditë e re. Faleminderit gjithëve që na ndoqët, bashkë takohemi në orën 9. I want to see you.